Përshëndetje dhe mirëmbrëma të gjithëve në këtë transmetim të ditës së diel. Do të flasim për futboll, është hapësira sportive, referohet kampionatit kombëtar të kategorisë superiore, por jo vetëm, ne do të ndalemi gjatë kjo javë. Ezauron këtë javë të 12 Superligës Big Match, superndeshje e ditës së hënë në Selman Stërmasi, Partizani, Skënderbeu, sfidë tradite, sfidë kunji, sfidë midis dy skuadrave që tentojnë gjatë të godasin njëra tjetrën në aspektin sportiv dhe të rezultatit, sfidë e cila mbar të histori, por e sfide cila mund të bëj akoma më të bukur kampionatin duke nisur nga kjo javë. Por, për para se të shkojmë të kjo ndeshje, i gjashta e kësa javë, janë luajtur 5 të tjera, ku naturisht spikasin rezultatet respektive dhe ku kësi që rikthehet tek vendi dytë pas fitores, le të themi, jo fort komode në Laçë 0 me 1. Do të ndalemi me të ftuarit tonë, do të ndalemi gjatë të kjo. Fillimisht prezantojmë të ftuarit Ylan Ahmataj dhe Elvisina, sikundër edhe i përhershëm në emision kolegu gazetari sportiv Ervin Baku, mirëmbrëma Baku. Mirëmbrëma. Kam si dritë gurin një nga sulmuesit e perspektivës në kampionatin shqiptar të futbollit, luan me Kuksin, është në evidencë të plot të sulmit të verior, mirëmbrëma Guri. Mirëmbrëma. Faleminderit për prezencën në studio. Profesorët Mondruço, trajner futbolli, mirëmbrëma. Faleminderit për prezencën në studio dhe kolegu Dritan Laçi i redaksisë emisionit prestigjioz Opinion, por shumë djekës i sportit dhe më shumë djekës i sportit. Kuq, është Korça nesër, Dritan? Mbrëma. Mbrëma. Nesër është Korça. Nesër është Korça apo është Korça? Nesër është verdikti. Më thënë verdikti, po është tamam ndeshja e kampionatit. Është ndeshja e kampionatit. Ndeshja e kampionatit. Domthonë ky kampionat që se luhet për këtë ndeshje. Vlen për kampionatin ndeshja nesër apo vlen për Partizanin? Po besoj edhe për Partizanin dhe për kampionatin. Nëse Partizani nesër fiton me Skënderbeun, besoj që duke parë dhe renditjen e ekipeve bëhet edhe më i bukur si kampionat. Pak përpara se të nisim transmetimin, po zbuloj pak ngacmimin sipër Baku, tha vetëm nëse s'do doj Korça ta fitoj ndeshjen. Unë isha absolutisht kundër këtij mendimi, ti nuk e di sa do të ketë kurajon ta konfirmoj këtë që sapo thash. Ta mbaj deri në fund. A? Do ta mbaj deri në fund them këtë fjalë. Baku? Po, i qëndroj absolutisht. I qëndron. Jam dakord me ty, sfit kunji. Mungesa e Tiranës, që është një mungesë e madhe kategorisë superiore, është ky është derbi për mua i këtij kampionati. Kjo që kalem fushës. Është skuadra e Skënderbeut Guri më e forta e kampionatit dhe me diferenca më të mëdha. Shi për momentin po shoh edhe renditjen këtu, domethënë është shkputur me 5 pikë, domethënë nga vendi i dytë që jemi ne. Nuk do të them domethënë që është me diferencë, domethënë se edhe ajo do bëj gabime siç ka bërë, do bëj gabimet e veta dhe do të ketë prapandalje domethënë. Edhe besoj që nga kjo javë domethënë me Partizanin. Që nga kjo javë me Partizanin. Ndalet po. Kështu që diferenca e madhe, po sa doje diferencën ti, ishte 5 pikë. Ja, po mirë, kampionati është i gjatë, edhe po ta mbash mend edhe vjet domethënë kështu pak a shumë dhe mos gabuam. Ka lidhje, nuk ka lidhje se Skënderbeu vjet me si vjet, don po. Megjithatë, okay, do të shohim se gjatë kampionatit do të shohim kampionati absolutisht. Kampionati është i gjatë. Profesor Mondi, është verdikti i drejtë deri tanishëm ai klasifikim që ke përpara dhe që gjithë. Unë do të thoja që Skënderbeu është skuadra për të ndjekur dhe për të mundur. Skënderbeu, sepse tashmë është afirmuar në superiore. Kaq shpejt, vetëm një rrugë shoqërimi jo, erdhe me Baku në televizion, në për efekt e emisionit edhe. Jo, unë... Kjo është e për batut. Jo, unë imshoj asaj batutës tjetër. Dhe mëllon që Skënderbeu luan poshtë. I vetëm i ekip. Në superiore, avant, luan poshtë. Luan poshtë me topin. Dhe mëllon, luan futbol të bukur. Luan futbol të bukur. Juli, luan poshtë paktën në këtë pikë, paktën profesorët që tu e përmendi pas e visi, po? Ta një të rikthejmë gjitha gjërave që kemi thëmë për Skënderbeut, dhe Skënderbeut është i njëtë. Impenjimi që ka në Europa League, ndryshon e i kampionatit, që e ka bërë të qedoj në dy neshe që mos i vitoj këto dy neshet. Me fjallë, gjdo gjë Skënderbeut, unë e kam thëmë dhe e tjera, e ka në këmbët e veta këtë kampionat, sepse ka konsoliduar skuadrën, e ka previtesh një skuadrë që të ndërtuar në mënyrë më të mirë dhe previtesh ata lojtarë e njohin lojën njëri tjetrin, plus trajneri ka futur filozofinë vet, sepse ka më shumë se trajnerët e tjerë që më fjalë më shumë se trajneri Kuksit që ka te Kuksi, nuk ka pas kohën e mjaftueshme, kurse Ilir Daja ka qenë edhe i vjetshëm vjet dhe ka pas kohën e mjaftueshme për ta futur lojën e tij në këtë. Më fjalë, problemi i Skënderbeut është futja e lojtarëve të tjerë nga stoli që nuk i përshtaten mënyrës lojës dhe që diku që do në loja skuadrës, me fjallë në ato filozofi që ka trajneri. Por,
Me fjalë skuadra Skënderbeut, në qovë se ka impenjimin e durë në kampenat, është dominuese në loj, se ka të reguar, gjatë gjithë tyre jave, dhe në dy neshet e direkte të fazës parë, me Kuksin dhe me Partizanin, ka qenë dominante. Por, nuk është domethënëse që kjo mund tjetë dominuese dhe në dy neshet që e presin. Shdo gjithë që tua me shumë realitet, vetëm e qetson bakun me shumë dhe je papsirë të bëj pauzë. Diferenca është 5 pikë sot, sepse Partizani i dha një asist Skënderbeut, ku mundi Kuksin në Kukës, se diferenca mund tishtë edhe 2 pikë. Po, sot që flasin. Kështu që Skënderbeu ka gabuar nga krau tjetër që ka mërë dhe aji 2 barazime vetë, është barazimi 3 që i bëhet bashkë me të fazës të filimit, dhe kështu që çdo gjë, me fjalë, varet nga këto 2 neshe, unë e thash dhe pare 2 javës, që këto neshe, këto 4 javë që janë, ka shumë përplasje me njëra tjetërën, dhe këtu dë shikojmë, sepse në gjitha kampionatet që kemi zhvilluar, në Shqipëri rezulton që këto përplasjet më shumë kanë dalë barazime, diferencat nuk janë darë këtu, ka vazhduar kampionati, po në vazhdim. Po me një kampionat që si dilë që para Korçarëve, nuk e di për para 2 vjetë. Mirë, po shumicën e kampionateve. Po flasim për shumicën e kampionateve, këto përbalje ndahen mënyrë, mos themi 100% barabartë, po ndahen me një diferencë shumë të vogël. Kurse këte vit, Korça e ka fituar 2 përbalje, dhe është avantazhuar me rivalet. Kështu që këtu tani, në qofë se Korça i fiton dhe këto 2 ndeshje, që ka të radhës, atërë diferencët janë më vërtet më dhaje. Më të dhaje. Visi, 3 barazime për Mendjuli. Kamza, 2 herë Kamza dhe 1 herë në Vlorë. Kemi thënë dhe në emisionet tja që Skënderbeu sigurisht do ndjeje të lodhin e UEFA Ligës, që ka një ngarkesë shumë të madhe së kampionatit shqiptar. Dhe sigurisht që të gjitha ekipet e vogla nuk është se për ta shikosh 2 herë me Kamzën, ka barazuar, dhe dhe më thonë, një ekip që nuk shkote mene që mund ndalote Skënderbeun. Plus, ndesha nesër me Partizanin është një test shumë i fort, sepse Partizanin është i jetur për pik, dhe Korça vjen nga një ndeshe shumë e mirë me Dinamo Kievit, dhe nga kesa e asa ndeshe bënë që ta bëdhe më të vështirë fitore në kundrejt Partizanit. Partizanin është, e thashtë dhe që pare, që Partizanin është i jetur për pik dhe kam përshtyme që njësë dhe ndeshe e buaj luftuar. Do vim atje. Do vim atje, sepse në fakt prirës vërtetës do të luet të hënën, një Partizani Skënderbeu e bukur, e interesante. Ka me vërtet gjithçka për të parë kjo ndeshje në Selman Stërmasi. Në temi një nga ato sfidat që le të themi ndërtojnë edhe imazhin e një kampionatit bukur dhe të kampionatit luftuar, si që janë sfida tila në munges të derbit Tirana Partizani, që ishte një vitrin më vete. Por, si kundër e thash, ka evidentuar fitoren, është evidentuar fitoria e Kuksit sërish në Lac, ka patur pak problematika për plasje me stifozerive, me gjitha dhe rëndësi kanë 3 pikët, si kundër u shpre dhe treneri Kuksit, Milinkovic, që mori një tjetër frymarje me këtë 3 pikësh, rëndësi kanë pikët, pastaj pjesa tjetër është pjesë e cila trajtohet në forumet përkatëse disiplinore dhe analizuse. Shkojmë një moment të këta faj, glendë mi mbrëma, atëre një avë i qetë për të zauruar atë që do të shohim të hënën të kë Partizani Skënderbeu. Mi mbrëma, Gert, një avë që në fakt deri tani ka folur për Kuksin, sepse vinda nga një periud negative kjo skuadër, një rezultate jo të mira, erë dhe humbja kundër Partizanit, fitoj një transfer të vështirë të Laçit, kujtojmë Kuksi ka shumë vite që nuk fiton Laç, dhe bëri me drithërima duke vuajtur, por ndoshta një atribut e një skuadër të mirë nuk është vetëm të fitosh, por është edhe të vuash momentet caktuara, pati dhe qaset e veta Laçi për të barazuar rezultatin, fund erdi kjo fitore që mund të ringri Kuksin akome lartë, të shojmë si do dalin ndeshja e nesërme mes Partizanit dhe Skënderbeut, nëse ndoshta Skënderbeu nuk fiton, Kuksi mund të asho veten aty pranë, me gjithse diferencat në mënyrën e lojës, të paktën për momentin janë evidente. Në pjesën tjetër vjen një fitore Vllaznis e rëndësishme, një fitore edhe në rastin e Vllaznis pati momentet e veta të vuajtjes edhe kjo skuadër, madje në pjesën e dytë ishte luftëtari që ishte më pranë golit, por një moment e zgjidhi Lika dhe mori një 3 pikë shumë të rëndësishëm Vllaznia. Po ashtu vjen periudha pozitive e Kamzës, është për të evidentuar një skuadër që është në vendin e katërt, një skuadër që ndoshta nuk erdhi më aq buj në kategorinë superiore, kishte emrat, por nuk u prit aq shumë nga ky ekip. Tashmë mund të synojë edhe Europën, është shpejt, jemi akoma në fazën e dytë, sa ka filluar faza e dytë. Megjithatë, duket se i ka ato vlerat e dura për të shkuar deri në fund apo për të provuar deri në fund atë vendin e tretë që do të dërgonte një objektiv historik. Prezencë në Europë. Dhe normalisht është një javë që
flet kryesisht për Kuksin, nuk diskutohet. Kemi edhe barazimin e Flamurtarit dhe Teutës, ndoshta mund të quhet një hap falsi Flamurtarit, megjithatë nuk është se Teuta ka një diferencë aq të madhe me Flamurtarin sa për ta konsideruar një hap negativ të skuadrës vendase. Okej, mirë, do të lidhemi prapë, ishim me kolegun Glen Tafaj, duket do të vim tek skuadrat e tjera, do ta diskutojmë tani, po duket si situata e qetë tashmë dhe ndoshta edhe një Partizan i fortë i bën mirë një kampionat më të bukur. Ndoshta ndonjëherë do dhe vetë Korça këtë që të shkojë kështu ndezur deri në fund. Nuk i referohem ndeshjes nesër, më referohem rikthimit të klimës normale, edhe pse do duhet të rikuperoj. Edhe një herë, po ta shikosh rënditjen e ekipeve, po thonë se janë aty. Për ish, domthonë, po ja shohim liderin e kampionatit që është Skënderbeu, plus edhe nga statistikat që vazhdon të jeni shkëputur. Ekipet e tjera janë aty edhe me lojë, po ti shikosh, nuk është se kanë një diferencë shumë të madhe. Nëse Partizani thashë një herë, nesër e themi bën një hap pozitiv ndaj Skënderbeut, i jep pikë parë, i jep e themi bukuri kampionatit vet, sepse një Partizan që ka dalë që mund dalë jashtë loje që ditën e nesër nga kampionati, do ishte një minus. Plus për këtë mënyrë si po zhvillohet aktualisht ky kampionat. E vetme gjë që ndoshta nesër mund ta penalizojë si ndeshje, mund të jetë terreni, ndoshta për shkak të lagështirës, por kjo është pastaj pjesë, kjo është diçka që po, është për dy skuadrat. Okej, profesor Mundi, çfarë ndodh realisht? Jo thjesht e Skënderbeu, por në tërsinë e tij të kampionatit kombëtar. Një kampionat i cili e dha sinjalin e parë ndoshta në fillim që do të mund të mbyllej shpejt, po ja që ndeshjet pas ndeshje treguan që distancat po ngushtoheshin. Normalisht, domthonë kampionati me tre faza gjithmonë ka treguar që asnjë ekip domthonë sado të shkëputet fillimisht gjithmonë me arritjen e rezultateve pozitive domthonë javë të para, nuk është e thënë që domthonë siguron kampionatin. Megjithatë, siç e tha edhe Sina së pari, kam frikë që Skënderbeu do të mund të çedoj pak për arsye të ngarkesës fizike. Ngarkesës fizike, po edhe emocionale dhe psikologjike. Duke luajtur edhe në Europa League, duke luajtur edhe në kampionat, jam dakord me atë edhe me kontingjentin që ka, se normalisht ka kontingjent, nuk ka vetëm 11 lojtar, po ka 22 lojtar që kanë. Është klasifikimi drejt për gjitha skuadrat, jo thjesht e Korça. Mua faktikisht duke parë klasifikimin, duke parë dhe rezultatet e kësaj jave. Se po të pyesësh gjithë skuadrat, të gjitha do të thonë neve na mungojnë pikë. Jam shumë i bindur për këtë. Jo, po ti pyesësh gjithë skuadrat, gjithë do thonë mua më mungojnë kaq pikë, mua mungojnë kaq pikë. Klasifikimi do ishte më intrigues duke parë dhe neshin nesër se si do përfundoj. Sepse domethënë klasifikimi për mua është shumë i drejtë, por duke i ndejt asaj pyetjes tuaj më përpara që that për ndeshjen e nesër me si mund dali Partizani me Skënderbeun, nëse Partizani do të bëjë një hap fals, atëherë intrigon dhe javën tjetër shumë, se Partizani shkon lushnjë. Dhe Kuksi shkon në Korçë. Po, edhe Kuksi shkon në Korçë. Mirë, duke ilustruar edhe nga pamje tek Laçi, Kuksi, si dritë, diçka më shumë rreth klimës, rreth situatës, çfarë ndodhi në fushë apo si u përjetua dhe si u reflektua? Sa drejtë, domethënë, ne shkojmë në çdo fushë, shkojmë në lidh futboll si çdo ekip tjetër, domethënë. Aha. Thjesht domethënë ajo ne kishim harruar ato episode, domethënë drejtën se kemi, domethënë asgjë nuk i kemi përjetuar ato gjëra. Thjesht do të thonë kjo që u rikthy si mjet, do të thonë te kjo ndeshje te Laçi Kuksi, nuk e di çka mund të jetë, kupton? Nuk e kuptoj. Lojtarët hin fush, goditen njëri me çakmak ai Drizi, pastaj të godasin kalen, pastaj tu hit tunel, dalim me rezultat pozitiv, ne tu gëzuan, do të thonë normal si çdo ekip që gëzon, goditet alla. Pastaj hin dhoma zhvezhës dhe na vjen një tifoz i gjakosur, do të thonë ajo nuk e di, nuk ishte domethënë një logjik që të arrij deri në atë pikë, paktën kur mbaron ndeshja, çdo gjë mbaron, fiton kundërshtari, fiton, ne japim dorën si lojtarëve kundërshtarë, si gjithë pothuajse ne jemi shok. Edhe nuk ka si ato si vin Kuks. Komportimi në fush ishte brenda gjithë normalitetit. Paktën lojtar me lojtar. Ne po të them, ne po ta theksova dhunë se përgjithësi ne kemi shok ato çuna, kupton 5-6 nga ato ne kemi, unë paktën i kam shok, edhe pothuajse gjithë ekipet kemi një farë konfidencë ashtu edhe me çunat e ekipeve tjera. Po domethënë nga aspekti, domethënë jo nga aspekti sportiv thjesht, nga jashtë. Ambienti që na rrethon. Ka ndodhur ndeshja të Laçi Kuksi, nuk është se ka ndodhur tani. Do të thotë një natë që vjen për disa ndeshjesh,
Midis tifozëve. Nuk e di domethënë, laç vjet. Jo, mbaj mend vetëm Smiley, i cili u godit në ndeshjen para 3 viteve. Para 2 viteve. Smiley ka qenë me Kuksin. Vjet që na bën. Shkoi laçi në Kuks ka probleme, nuk është. Vjet që na bën 2 ndeshje laç domethënë, po nuk mbaj mend kështu episodesh. Ka ardhur edhe laçi ka luajtur në Kuks. Nuk nolin domethënë këto episode që të goditen me Guro ose me Çakmak ose me diçka. Është jashtë logjikës. Ti djali i rinë nuk i di, po thash kjo është e mbartur, se ka disa vite që 3-4 vite po më po them domethënë nga vjet që jam unë këtu pjesë e Kuksit, nga vjet domethënë që është shpallën kampion. Nuk ka nolin domethënë në episod. Thjesht domethënë si kjo ndeshje domethënë na bëni çudi dhe neve se nuk ka logjikë, kam kuptuar se godasë ai tjetri me Gur mund të kapin mi do në vetëm nëse mund të kapin sy, jam kuptuar. Njëtë jemi qatë dhe gjërë mund ndodhin. Ai nga Brazili për shembull, ai nuk e din se ku jemi ne ku po lozi, nuk i merr këtë gjë na tamam ashtu siç duhet. Pastaj këtë bëj pyetje kot, policia ishte domosdoshmë prezente, domosdoshmë sepse sigurisht ka ishte e pranishme, po ti shifsh edhe domethënë pamje filmike 2-3 policë domethënë të mohet 400 spektatorë aty, vetëm ajo pjesa aty se po thoj se aty ndodhen dy episodet. Ajo pjesa sa kanë pa ndeshin, ndeshja ka qenë në fushë, ka qenë kret normale, fundi. Jo, shumë mirë, prandaj theksova nga aspekti sportiv, domethënë shumë mirë, po ka problem Sina dhe që përgjithsisht policia e stadiumit dhe unë ka një sjellje lokaliste, kupton, përgjithsisht në mbrojtje të tifozëve vendas. Do që të shkosh nëpër stadiumet e kjo do nuk është normale, sepse ajo është policia e shtetit aty është për të mbrojtur si jetën e futbollistëve, si të tifozëve. Delegati i federatës mund ta bëjë shumë mirë pjesën e kontrollojë të problemeve që mund ndodhin në stadium apo. Po pikërisht. Ai më lajmëron policinë apo mund të ketë. Kjo është një çështje këtu e mbartur në shumë vite, me fjalë që ne o do bëhemi bashkë të gjithë në bota e futbollit, e do të ngrejmë zërin që të zgjidhet tjerë mirë kjo punë, me fjalë. Unë kam edhe këtë ide, kam vite që e kam edhe qur kam qenë sportist vet, që kjo ka vetëm një zgjidhje. Bota e ka zgjidhur vetëm në një mënyrë. Me fjalë. Vetëm individi që godet me gur duhet të ndëshkohet nga kjo çështje. Se nuk mund të ndëshkohet, me fjalë, skuadra e Laçit, sepse një individ në shkallën e stadiumit godet me gur. Nuk mund të dënohen 5000 tifoza që mund të shkojnë në një ndeshje futbolli kudo që shkojnë, sepse një individ godet me gur dhe bën një dëm. Me fjalë, këtu faji është individi. Jo, dhe në moment që nuk vendosim ne një ligj që çdo individ që godet me gur, të marrë masën gjob, burgim, nuk e di, një masë të caktuar, ne këto historira do të kemi prezent, sepse futbolli është një lloj nervi, një lloj inoti, një lloj ku ka përplasje, po fair play duhet të jetë prezent. Dhe fair play në prezent e majnë rregullat dhe ligjet. Nuk mund të bindin edhe të edukojmë gjithë njerëzit që shkojnë stadium. Kjo është shumë e drejtë. Që të jetë fair play, sepse tifozët e stadium delin nga natyra, por kur ka parasysh që dhe mund të ndëshkohet nga kjo që nga i veprim që bën, atëre bëhet i përgjegjshëm. Dhe nuk i bën këto veprime. Okay, me fjalë, kështu zgjidhet kjo punë. Të gjitha të tjera janë gjëra kot që kanë ndonjë diçka apo guri. Osina, në tunel kur keni hyrë po është kot që demoloj vetëm gjërat momentale, asnjë gjë nuk. Po pjesa e tunelit që kanë. Dhe vetëm e dëmtoj futbollin. Juli, po pjesa e tunelit që kanë hyrë mëna? Po aty kush është përgjegjës? Çdo individ që ka hyrë nga jashtë që si takon me hyj aty, të merret dhe të ndëshkohet. Duhet evidentohet nga personi përgjegjës i federatës. Mund të jetë evidentuar. Mund të jetë evidentuar se nuk e di. Ku ka më pa i deti. Tani ka kamera çdo lokale si tani jo në stadiumin. Diçka, duke qenë se po, Jul, duke qenë se jam, le të themi jam pjesë e stadiumit, shkoj shpesh edhe ka disa stadiume domun që për hir të vërtetës, sidomos tek sektori imigje nuk e plotësojnë asnjë kusht. Pas mënyra se si ti hyn atje, mënyra se si ti të presin, mënyra se si të hapin derë, janë shumë kushte që nuk plotësohen. Tani, në kjo lloj situate jep edhe pak le të themi vandalizmit jep shkas. Sa tani, nuk është sistem kamerash në stadium. Nuk është justifikuar, sigurisht po. Ka një qëllim që nuk e vënë Juli. Megjithatë, tani kam përshtypjen i referohem asaj që tha Guri, që na bëri pak habise, kishte një periudhë kohë që shkonim, merrshim pikët, iknim edhe kështu. Gjëra le të themi çfarë ka. Episodet izoluara dhe që nuk është janë kronike, që vinë shpesh. Ja thash pra, ka një, do të thonë, ka një lloj solidariteti midis Laçit dhe Vllaznisë, nuk ndodh asgjë. Po them edhe një herë Laçi dhe Kuksi
kanë, nuk është më rivalitet fushë, është këtyre në rivalitet midis tifozërive dhe ka disa vite. Unë jam kontakt sepse dëgjoj me ta dhe është e mbartur nga tifozërit. Ata mendojnë se kur shkojnë në Kukës, Kuksi i trajton keq, flas për tifozët, vinë pastaj në Laç dhe duhet të kthehen në do të thënë Laçi ka shumë vite, Laçi ka shumë vite që nuk ka probleme të tilla. Mos i mësojmë si tjetër normal. Mos i mësojmë ti të rastit. Jo, po. Gurat kanë plasë edhe që më stafa. Elbasani Tirana ka shpëtuar njerëzit në fjalë me besoj se nuk e thes justifikim, domethënë që ti e ke justifikim kjo që kanë duart në Mustafa. Jo. Në Selman Selman. Që rëndodhin gjithmonë rëndomën, don ka prezenca të tilla ka pas edhe këtë kampionat, edhe kampionatin që shkoi. Por, domethënë, duhet të rrim larg këtyre gjërave. Nuk zgjidhet vetëm me kamerë apo punë. Ajo zgjidhet edhe me domethënë, duke shtu forcat e rendit aty, duke qenë më prezente, duke marrë shkas nga fjala gurit që thotë, vetëm me tre polica aty nuk mbahet. Nuk ka nevojë. Ligji, vetëm ligji të vënë para përgjegjësisë. Nuk ka nevojë për polica. Megjithatë, gurit nëpër stadiumet e botës po heqin fare policat. Guri, faktet që duke mbetemi në dy ligjin para. Juli në Shqipëri nuk keni dot policë edhe sa vite të tjera. Kështu që ti je. Nëse ndonse ligjin ti dhe shikoje. Nëse një njëri mrenda në fushë apo syn. Nëse vim te loja, guri kthehemi pak te loja, kanë rregull, janë raste të cilat nuk mund t'i shpëtojnë edhe analizës apo edhe komentit të gjithçkaje. Tendenca dhe dëshira është për të minimizuar deri në maksimumet e mundshme, megjithatë kanë qenë pjesë, Laçi e përmendi pak faktin që ka një lloj precedenti të një lloj marrëdhënie jo fort fair midis dy tifozërive, por qëndron edhe fakti që përmendi Guri që në shumë raste ne kemi shkuar, kemi marrë pikë në Laç. Në fusha Laçit ka disa vite që çdo skuadër ka shkuar, ka marrë pikë, ka dalë, ka ikë rehat, ta kupton. Po, bashkë Laçi viteve 90, kupton, normale. Po, bakun. Jo, ideja është kjo që e para herë në Laç luhet futboll apo jo? Kanë fushën. Si fusha, si stadiumi është domethënë shumë mirë. Si mos marrim të si ta vejmë Laçin, ta qëllojmë me Gurë. Jo, s'po e qëllojmë bakur. Jo, ideja është tu që unë e kam thënë... Qëse tha Juli diçka, nuk do të thotë që i po e qëllojmë. Unë e kam thënë... Unë e kam bëtë për ndeshjet e tjera. Jo. Se mund të ndodhin ne me kursin e se mund të ndodhin ne. Unë e kam diçka se si mund të zgjidhet, s'ka lidhje me Laçin. Unë kam, e kam thënë, e kam stërthënë, kam 6 vjet që më zuri goja lesh për batut, që duhet marrë në fund dënimet kolektive. Sot, ai person, po u kap, që godet me Gurë, ai tjetri që godet me Çakmak, është fare e thjeshtë. Ai pezullohet 2 vjetë mos qelin stadion. A të po thoshtë, Ahmataj. Jo, po duhet bërë. Jo, qartë, në rrëngu. Po pëse se bëjnë? Pëse se bëjnë? Se futbolli luhet për tifozë, apo jo? Mos jam i sigurt. Si më nuk ata partinë. Jo, pse se bën? Apo thu pse se bën? Me kartë identiteti çdo stadium. Disa organizime do bëjnë me kartë identiteti me gjithë. Ne s'do shkojmë, ne s'kemi, nuk kemi në Suedi. Ne prapë them me skuadrën. Ideja është tu, ai person një goditi me Gurë, një me Çakmak. Ato të dy, krejt konkretisht, 2 vjet ndalohet hyn në stadium dhe ditën që Laçi lun mrena Laç kanë për detyrë që në orarin e ndeshjes të paraqiten komisariat. Çu e razit bota kur e zgjidhi Anglia, e zgjidhi Franca. Pse mos e zgjidhemi ne? Për çfarë? Se godet një çmendur aty, e kupton, godet një çmendur me Gurë, një tjetër i çmendur me Çakmak, edhe fut në sherr dy tifozërit? Po si pse? Po mirë, se është vetëm pjesa e kësaj, më thashë. Po jo, pra kjo është një bojë kohë shumë e gjatë që Laçi ka shkaluar, Laç luhet futboll. Po si na? As mos e ngatroni gjithë tifozërinë. Po se ngatroni gjithë tifozërinë e Laçit me ato dy akte, po pa. Do të duhet të kuptosh diçka. Po pra, edhe herë. Ore, përgjegjësia është individuale. Po prit vota ta them dhe unë. Nuk do të them se po gjumë me gur nga jashtë. Okej, pjesa e saj okej. Po te korridori që hyn në dhomën e drejtës. Te korridori aty më është. Te korridori. Po ti çfarë do të bësh? Jo, te korridori duhet flagrante. Nëse ka hyrë te korridori. Kush ka hyrë? Çfarë mund të bëj delegati? Ta vaje me dhunat e mos e lejo. Delegati do të shkojë me detyrë me deklaratën. Qofse lojtari goditet në tunel duke shkuar ose në dhomat e çveshjes, është mungesë e organizatorit. Apo jo, dakord. Do thonë, ore klubi merr ato dhomat e veta që ka për të marrë. Po kjo duhet parë në këtë prizëm. Me fjalë gjithë bota ikën me zbukuruar ekranin kur shikon një ndeshje futbolli në botë, të kënaqet syri duke parë futboll, sepse nuk shikon hekra si burgjeve. Më thënë, Shqipëri vazhdohet, më thënë, bëhet stadium i ri më parë, do mendohet rrethimi me hekra se si do bëhet, sesa dëgjoj, sesa ka të rregullohet gjëra të tjera, më thënë, edhe kjo zgjidhje do bëhet sepse ne po ikim mbrapa, jo para. Edhe diçka tjetër. Un jam për atë që ne doon
forcat e rendit s'kan pun stadium fare. Brenda, jashtë po, brenda jo. Aq më tepër që ne kemi një servis stewardash, BBC Security, që bën një punë të mrekullueshme. Dhe në qofse këto vite është përmirësuar goxha klima, ë, kanë merit dhe stewardat. Servisi stewardave, që është një risi që është futur në Shqipëri. Polici nuk ka punë fare mrena në stadium, fare. Jashtë stadiumit po, brenda jo, brenda janë stewardat. Stewardat merren me tifozët edhe këto. Po tani shkurt se do shkojmë te Guri ta pyes pak për Kukësin, po. Shumëdimisht vjet bashkë me neve në me tifozët e Partizanit në Kukës, erdhi dhe Lars Arnold që ishte një gjerman, i cili shëtiste botën vetëm duke parë ndeshje. Kjo ishte vetëm punë që bënte. Jemi gjendur në një trysni Gurësh, sa që tha drejtanta futbolli tha, e tha, çka tha po, kështu tha jo tha, nuk ka. E Kramara që futur posha ishte më gjatë se neve. Po, të kur që vishin nga. Po, për ta mbrojtur nga. Po kjo nuk është, kjo s'ka lidhje me futbollin pastaj. Okej, okay, mirë. Çdo nëse kthehemi flasim pak sepse është luajtur futboll. Guri e evidentoi edhe faktin që paktën 90 minutat i përkasin futbollit dhe është luajtur futboll, është luajtur, ka fituar Kuksi. Çfarë ndodhi konkretisht? Ecuria si mund të shkonte Guri? Ishit rrezikuar, ishin 3 pikë të cilat çështje fati apo rrezikoi shumë ilaç? Më thonë drejtë, më thonë që përpara, që mas humjes me Partizanin, më thonë, po? Edhe ishin në tre barazime që kishim marrë është. Më thonë, situata nuk ishte as pak e mirë, si nga ana jo, më thonë, çdo individ, çdo futbollist, më thonë, që është pjesë e Kuksit, që presim çdo vit të jemi të paktën, të jemi kampion. Dhe e pam, më thonë, që ajo pjesë, më thonë, me Laçin, më thonë, do shkurin një Laçi, pak a shumë e dinim se do më thonë është pak fushë nxehtë dhe përgatitem dhe folëm me gjithë qunet edhe me stafin dhe dolem në konkluzionin që kjo, që se do vi një fitore karakteri dhe besoj se e arritim. Pastaj kemi ndeshje botë që mund të lozi futbol dhe mund të shprejim edhe anët që do të ranjevi. Dhe mendoj që ndeshja me Koçin dhe më thonë që është e rrallës, mendoj se do prodhoj futbol shumë bukur nga ekipi jonë. Një lloj klime e cila ju desh, paktën e lidh me atë, me të paktën me tek batutën e trajnerit, batutë jo, po ajo shprehje shumë domethënë se që çfarë do ka ndodhur mua mu deshën pikët. Ishte pikërisht momenti për skuadrën pikrishte... që ju deshën pikët. Është një ndeshje shumë e bukur, me duke referuar lojës dhe Laçi ka vënë dhe vështirësi Kuksin, por Kuksi ka treguar karakter, ka treguar eksperiencë që e ka arritur edhe me fitimin e titullit vjet, dhe kjo eksperiencë e bëri që të marrë këto 3 pikë dhe mos i humbasi nivel. Por Laçi ka vënë vështirësi serioze ndeshjen, ku ka humbur dhe një penalti, ka goditur nga gjitha drejtimet, por Kuksi triumfoi në këtë ndeshje dhe kjo ishte më e rëndësishme. Ne fjaltojmë skuadrat e mëdha që din fitojnë edhe në ditë jo të mira. Nivel, kjo është ajo edhe në fusha të vështira, sepse në Laç fusha e vështirë, ne e kemi mshuar gjithmonë që është fushë e vështirë për futbollin që luan Laçi, ë? Qartë. Luan futboll të bukur brenda fushës vet, ë, e njeh atë terren, e njeh me plan dhe dita dominoi neshin në atë terren. Kështu që këtë edhe ka vënë vështirësi skuadra, gjitha skuadrat që shkojnë atje me lojë futbolli, jo me pjesët e tjera të jashtme. Kështu që Kuksi ka treguar eksperiencë dhe është bër shumë ekspert për këtë ndeshje. Është bër shumë ekspert. Ka bërë shtypje që edhe ndeshja me Partizanin, të paktën për skuadrën e Laçit, ndeshja me Partizanin që u humb brenda ka pasur një presion shumë të madh nga njerëzit apo edhe nga tifozëria apo nga prezidenca. Dhe prandaj edhe mendoj që ndeshja me Kuksin ishte papranueshme të humbte brenda. Last call, që një lloj se pati ecuri shumë mirë Laçi gjatë kohës, kishte një ecuri mjaft mirë me ndeshjet. Por Partizani dhe Kuksi u treguan më me karakter si sta dhe Guri. Por në situata të tilla Juli e përmendi dhe fjalën paktën një skuadër si Kuksi e ka gjetur atë anën eksperte për të marrë këtë fitore. E di, ato e din shumë mirë që nëse do të dash kampion, duhet të fitosh jashtë fushë me ndeshjet me ekipet që janë të vështira. Dhe ja Laçi është një nga ekipet, po të them, më të vështira, fusha më të vështira që mund të luash për të fituar, sepse ato luajnë një futboll shumë të fortë. Shumë ka korrektur neshën në... shumë i fjalë. Ka menduar tamam me logjikën që pse në një fushë të vështirë ti nuk mund të vesh luash futboll atje të bukur, të kënaqesh se s'ke kënaqesh se shumë pak tifozë ishin atje. Me fjalë, ti do kënaqesh vetëm kur tikesh me 3 pikë nga shtëpia dhe kjo kanë qen cinik. Por është pazakonta ajo që ndodh tek Kuksi ku do të ka mbledhje të pasershme nga presidenti që mbledh
orën 9 mëngjesit, pak si shtë dhe në përmedia, që mbledh ekipin. Ju nuk mund fitoni dot pa presion në president. E odhi poshtë bagaj një javë më parë tani. Amplifikohet shumë të thjesht një fryrje, është gjëra normale. Guri? Ska lidhë dhe më thënë ajo presion. Unë nuk mund të ashtë i presion, se ska dhe më thënë... Unë qëllë se ju merë përshonë orë 9 mëngjesit, tani duke i besuar me, dhe është përshonë orë 9 mëngjesit, ju qojni dhe shkoni... Po në në gjezi. Pes dhe një foti ka duar ti nga... Mos shofi, mos bazomi gjithka dhe të gazetat, ose tek një lak më tepër që flasin sa ato gjithmonë vazhdojnë e fryrën dhe më thënë nga fjallë. Unë flasin fjallë, kalën të dikush tjetër dhe vazhdojnë e bëhet më mallë. Po thjesht dhe më thënë e më ledhe është për të mirë të ekipit, e më kumëtan. Edhe që ne të reflektojmë gjithë. Tu vazhdu nga stafi edhe të ne futbolistët, flasim gjithë... Pra, prezidenti ka drejt, ju nuk reflektoni. Flasim gjithë, flet presidenti, flasim ne, dhe më thonë futbolistët, flet edhe stafi teknik, që mund të bëjmë më mirë dhe si mund të asgjidhim këtë situatë. Pastaj, në fundit, a i e plekët të anë, a i e plekët, a i ka të drejtën e kërkesës e logarisë, nuk shof asgjë të tjegjet të këto mledjet? Këto shfaqe, ka që deklamative, ka që publike, sa... Sa që bën prezidenti kërë... është dhe partë e exageruar, përse... Javën e kaluar... Javën e kaluar... Edhe se jemi futbolin shqiptarë. Po e hodhi Bakaj poshë, pra nuk... është janë të fryrë. Bakaj hodhi poshë, doli prapë media dhe thadë unë që mbledhe në orë në mëgjesit me ekran, ki ka buar ti dil nga mbledhja, në këto se i përjashtuar nga ekipi, dhe kjo nuk është e partë. Jo, jo, kjo s'ka ndodhë, më thëmë. S'ka ndodhë me Ahir Zeqirin? Jo, jo, Zeqiri ka arë vetë, kjo Zeqirin, se unë Zeqirin e kam shëkë, më thëmë. Zeqiri vetë, dhe më thëmë, ka arë në stërvitje, edhe ka thënë, dhe më thëmë, si stafi teknik, edhe një qunët e morën vesh pastaj. Kur erdi, dhe më thëmë, erdi i veshën, dhe më thëmë. Erdi komunikoj me tra njerën, dhe në bëni ne ajtë se do shihemi pastaj. Dhe u largua. Bome, u mbledh me prapë, dhe më thonë, në fushë, dhe më thonë, parës të vitjes, dhe tra njëna komunikoj, dhe më thonë, këtë pjesë, që Zeqiri ka marrë këtë vendim, arë syet nuk i di më akoma, në kuptonë, thjeshtë e ka marrë vendimin e vetë. Shqimë, nuk e di, dhe më thonë, qakaj me presidentin veti, ose së unë, për një futbol që prendon... Për një futbol që prendon... Për një futbol që prendon tjetë profesionist, nuk mund të shkojnë... Otan, me gjendemi në dy... Gjendemi... Jo... Unë besoj sa së doane a Zeqiri nuk ka pas... Kjo është një qështje... Nuk e di se ka thonë Zeqiri, më kanë largu, ose më kanë thonë një qohë nga këto... Tani për dhe gjë me thonë drejtën, se dhe gazetet nuk pa e lecëzë shumë... Edhe tani për dhe gjë këtë pjesë, dhe më thonë që Zeqiri qohë ikë, ose diçka e tjilë, nuk e di. Unë nuk shikoja si gjëtë keqe këto, ke një ekip profesionistash, të takoash, të bisedosh, tre palët, presidenca, stafi, drejtues, futbolistat, debati është konstruktiv gjithmonë. Unë nuk shofa si gjëtë keqe direktu, unë se ekipi i Kuksit edhe brënde, dhe më thonë ekipi e pasiron, edhe cunat e pasiron vetë, ato kanë shkojnë shumë mirë njëri me tjetërin. Unë shikoja edhe në mardhonjet në lojë, janë shumë korekte, që që nuk shof në gjotë keqë, diri këtu. Janë dy panorama, tani janë dy panorama. Ajo që të thash, ti e shikon në aspektin se qarë vjel nga pjesa mediatike, kurse Guri e shikon në faktin që është vetë personaj brënda. Kemi dy përplasje, dhe temi dy mendime ndryshe. Nuk da poshtime që ajo që ka bënë që bënë gjithë si në lidhe me grumbullimin e ekipit, se nuk e bënë gjithmonë. Aje bënë në momentet vështira që ekipi mund këtë një problem. Aje bënë pas gjdo barazimi. Atire, aje nuk pranon humbjen. Aje barazimi që o të humbjen. Shumir, sa s'kush nuk e pranon humbjen. Por të thua zdo që, shiko, unë duha tani tre fitore rjesë, ndryshe, nuk ju dhash pagat. Aje janë probleme, da ti më osan është puna më nëshë. Aje janë qështë e brëzve klubit kukësit. Ska si gjëtë keqe. Që se bëjë publike. Ska si gjëtë keqe. Edhe kukësi pjesë e kaminatit është, nuk është... Po pëse ka gjëtë keqe që i thot ajtë du tre fitore? Nuk e dhe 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 dim që duhet t'i fitojmë, pavarësisht se dalin e për gazeta dhe sot ka thonë presidenti. Qofse do vazhdojmë e këtë, që unë dua tre fitore dhe ju me... Jo, për nësi kemi marrë ato tre fitore, morëm tre barazime. Êshtë ekipi kampion dhe arsyeja që aji është në këtë... Situatë. Situatë, apo një barazime shu, aji nuk e pranonë, sepse aji duhet dalin kampion prapë. Se sa e arrinë është tjetër gjopë, pastaj? Por, mënyra e... Këtë situatë, gazetat do shiten. Edhe normalisht do dalin që Kuksi bërë këte, aji presidenti tha këte. Kjo situatë ka qenë edhe vjetë, ka qenë edhe vjetë dhe gjithë kohës, edhe Gjici është pyetur në shumë raste dhe nuk e shoh as pak si një diçka, e shoh si një kurim më shumë në mbështetje të skuadrës, kam kohën e bëj, s'kam kohën nuk shkoj. Nxiti.
thjesht ka menduar, e mendon në këtë pikë që një moment të qëndruar i pasiv, jep i den sikur skuadra lëshohet. Ti çfarë preferon? Un kam përshtytje që ti çfarë preferon? Një ekip me president të tillë që i rrin mbi kokë skuadrës apo një ekip me një bashki që si jetim? Unë preferoj një ekip absolutisht jam për president, ai dëgjoj, ai ka bërë investime kolosale tek Kuksi. Dhe Kuksi nëse është aty ku është sot, është fal atij burrit. Kështu që ai ka legun e vet. Do mbroj investimin e vet. Çfarë ndodhi? Se tani sikur jemi në këtë fazë. Dëgjoj, dhe siç duket, mbas humbjes me Partizanin, ai i shkundi lojtar dhe ja fiton lart. Atëherë jemi në këtë fazë të kampionatit. Nëse Kuksi do çdoj nuk është më Kuksi i vjetër, e shohim. Po pra, jemi të gjithë, po. Çfarë do ndodhi me Kuksin gjatë kampionatit? Stop. Është Kuksi i vjetër, Sidrit? Tani, domethënë janë ndruar pothuajse 50% e ekipit. Aha. Dhe trajneri domethënë po ashtu. Janë marrë lojtarë të ri. Pjesa para pothuajse është komplet domethënë nuk është ajo e vjetshmja. Tani po punojmë me trajnerin e ri dhe po mundohemi të përshtatemi me idetë e tij. Do më thonë nga java në javë të marrim sa më tepër nga ai. Dhe besoj se do e arrim. Do më thonë çdo gjë nuk zgjidhet. Ja tani e duam lojën e bukur, do e zgjidhim. Ja tani duam pikët, do e zgjidhim edhe pikët. Ajo vjen me kalimin e kohës. Dhe ne po paktën si kjo ndeshje, do më thonë si kjo ndeshje la që morën pikët. Ne shpresojmë ndeshje të rrallës që të marrim sa më tepër pikë edhe me lojë të bukur. Jo, ty të erdhi keq personalisht që u largua Gjoka? Shi, me thonë drejtën me Gjokën... Falë, një pytje vështirë, do të vejmë pozitë vështirë. S'ka si gjëtë keqe, dhe më thonë. Thjesht, dhe më thonë, ne ishim kalumë, bëm një kampionat vjetë shumë mirë. Dhe ishte ajo pjesë, dhe më thonë, ku ishim Champions, dhe më thonë, me Sherifin. Për një shtyllë. Një shtyllë dhe një penalti. Sherifi po i merë me radhë, një skuadrë dhe shumë. Që dhe më thonë, dhe theksohet, që dhe më thonë, ka i në grupe dhe po kualifikohet edhe në grupe. Po pra, po i merë me radhë, nuk ka umë asineshe. Po ta majë mend gjithë të... Domethënë besoj se e keni pa po, dhe ndeshje me Sherifin në Elbasan. Ishte domethënë një ndeshje që penaltia u humb shtylla, domethënë edhe ishte thjesht çështje fati. Tani ne përpresoj për këtë trajneri Gjoka, domethënë ai po drejton tani Vllaznin dhe është nuk kam domethënë ç'a them më. Thjesht ne duhet bëjmë më të mirë me trajnerin aktual, Milenkovićin. Duket sikur Bakaje të paktën mos gaboj, më ndihmoi Juli herën e kaluar, tha skuadra që gjithmonë në këtë krahasimin e dy ekipeve, ekipit agresiv që ishte Kuksi vjet, agresiv në tërsinë e fjalës, dhe Kuksit aktual. Ai e lidhi me faktin që kampion apo një skuadër shumë e mirë është kush ka shënuar më shumë thotë, ose kush është më produktive para portës. Tash në mënyrë ose tjetër. Në një herë lojtarët. Po bën një kasteni flos. Më fal vetëm një sekondë, i shkundi lojtarët. Julio, sa po më thonë që në Laç nuk është fut asnjëri në tunel. Jo, fut në tunel thash. Nuk thash fut në tunel, se ne po nëse sa po e tha? Fut në tunel, jo. Në momentin tu fut në tunel thash. E pra, s'ka, nuk ka nuk ka ardhje tifozi plagos. Nuk është fut njëri në tunel. Jo në tunel, jo. Me ju kërcënu ju. Jo, ka ardhje tifozi. Ka ardhje tifozi këtyre i gjakosur. Jo, jo, mirë. Po mirë, çfarë pasaj? Po ditë ja alles. Do të thonë ishte momentin që ne po futeshim për tunel për ti. Okej, okay, dakor. E pra, personi jashtëm që të të fut në tunel nuk ka. Jo. Dakor, s'bëhet fjalë. Jo. Thjesht ke shkuptuar. Okej, megjithatë, Guri realisht Kuksi vjetër me Kuksin aktual ku edhe ti ke jo pak spacio. Thjesht mendoj domethënë si po shef edhe domethënë tepsimi golave, kemi psyr 11 gola domethënë. Vjet që akoma s'është mbyllur faza e dytë. Vjet për dy faza kemi psu vetëm 8 gola. Me sa më mend. Edhe është, domethënë, te kjo pjesë, po duhet përmesohemi për mendimin tim jo tek aspekti sulmues, por tek aspekti mbrojtës. Se nga ana e aspektit sulmues, domethënë, Skënderbeu ishte 3 gola, ne kemi bërë 21. Shiko, ka dhe një diçka tjetër, nuk e di, do më ndihmojnë edhe miqt në panel. Është shumë e rëndësishme. Fakti sa e kuptoni trajnerin? Shiko, kjo është shumë rëndësishme, nuk e them në mënyrë banale. Jo. Është shumë rëndësishme se ajo është hera parë, nuk është hera parë që kanë trajnerin. Po çart, sa duhet, okay, me Nestin dakor, lexova Dalipin në gazetë sot thoshte lojtarët e kuptojnë Starovën me sy mbyllur, pa folur fare. Dikush tjetër flas i referojnë pjesës shqiptare për çka do të transmetoj. Pjesa e këtij trajneri tani këtu e kisha se orë ndodh që nuk konvergoni në atë që kërkon ai. Nuk e mendoj, domethënë, vaje, ne nuk
Po këtë në dhe si flasim, se ne gjithë flasim, dhe më thonë rrim me qune. Zhe që është i përkëthimi, e? Se është e ju? Jo, jo. Po buri, po emocionit nuk... Nuk i përshkrum. Emocionit nuk përkëthet, më buri. E kuptoj, e kuptoj, e kuptoj që a thu, dhe më thonë edhe... Vërgjësia... Po prapa, dhe më thonë, nuk është hera parë, dhe më thonë që nëllë që në Shqipëri vjen një trajneri huj. Mi jo, dakor, po pa. Thjesht, ka nëllë të Koqa, më përpara me italianin, me ka nëllë të Partizani. Tashi ne duhet të përshtatim me LN, a kupton? Duhet të përshtatet edhe me ne, edhe ne me atë. Ai stërvitje flet dhe përkthen ky. Po, po, është po gjua futbollit, është futbolli, po po duhet të na ndeshë është diçka tjetër. Jo, natyrisht, kam mësuar. Megjithëse është një fenomen interesant i Juri, interesant nuk është, është prezant. Është i njëjti trajner, ne nuk mund ta paraqyjojmë tani se ka 22 pikësh në vend dytë, nuk e paraqyjojmë fare, po vjet u evidentua jashtëzakonisht mirë në një skuadër le të themi modeste, si Gjirokastra, që ishte fare afër zonës së Europës, në një kohë që fal atij kontributi, fal asaj pune të vjetshme e rekruton Kuksi dhe duket sikur s'po e gjen akoma në një skuadër më të mirë, s'po gjen veten. Po, si ndryshon profili i trajnerit? Nuk është kollaj. Jo, kollaj dakord patur. Vështirësia është rritur vështirësia. Po ka skuadrën më të mirë. Po ka skuadrën më të mirë, po është rritur dhe vështirësia, sepse të trajnosh, trajnosh një skuadër që do medal kampion, që mos humbësh asnjë neshje. Ë? Nuk është se ti Gjirokastra Gjirokastra humbi asnjë neshje, Gjirokastra gjet deri në fund që rrezikume për të dalë nga kategoria. Me fjalë që brenda brenda deri në dy javë të fundit që mos rrezikojmë për prodhim prodhim futboll pra. Prodhoi shumë bukur, don. Futbolli. Ktu e kishe Çaçani, ja? Po, ke prodhoi që rast lu lu. Kurse tani ka ekip me më të mirë dhe s'po prodhon futboll. Futbolli ti, shiko. Futbolli ka është specifik sepse të edukosh lojtarët e Gjirokastrës, të ti bindë një trajneri. Ë në moshën që kanë ata, respektivisht sidomos pjesa e parë e sulmit që janë Bregu, Abazaj, Lamçia, shumë të ri. Roca, janë djem të ri. Ata kanë më shumë interes për të mësojnë, të dëgjojnë dhe të jenë më të bindur se sa, në fjalë, sepse e ka më të vështirë trajneri ti mësoj Baga, në fjalë tani se si, se Baga ka gjithë jetën që bën gola, a kupton, ka një mënyrë të ndërtuar në kokën e vet. Sa i ka gjetur ky trajner këto lojtarë që i përshtaten sistemit të tij të lojës, kjo është për tu parë, a kupton? Sepse mënyra e luajtur i trajnerit, mbas atit zgjedh edhe lojtarët që do të përshtaten këtij të modulit lojës, a kupton? Sepse ne kemi parë, me fjalë që Guri është përdorur dhe ansor, ëh? Me fjalë ka pasur disa ndryshime derisa trajneri të gjejë atë mënyrën që kërkon vetë që të shkojë te loja aty e bukur që kërkon dhe te rezultatet, me fjalë. Kjo është pastaj un kam përshtypjen, kjo që e vën në un kam përshtypjen që trajneri do të më lënë, do të jurisë jo se sa ka pas dorën e lirë për të punuar aty, por do të më lënë edhe kohë. Në më të thua që, okej, okay, viti parë, jo, viti parë, unë jo, kam fjallin për një o denë tre vjetë, e kam fjallin për punët e skuadrës, sepse skuadra që ishte e Kuksit vjetë, doli kampion, i iku gjysma ekipit, edhe në lojtarët të ri, dëmtime, gjëra, sa të majnë lojtarët, atë ide që ka trajneri në fushë, etj, etj. Ato nuk është se kanë treguar, por nuk kanë arritur akoma, mendoj unë, në 100% e thithjes e ideve trajnerit për të përballur në fushën e lojës me kundërshtarin, ashtu si çdo trajneri. Por kam përshtypjen që kampionati ka akoma, ato po ecin mjaft mirë. Janë vendyt, po, janë vendyt. Po, ecin mjaft mirë dhe mendoj që do keni një ecurim mjaft mirë sepse trajneri është shumë i zotit në pjesën e taktikës të vendosjes së ekipit në fushë. Kuksi po doli objektivat. Ky është Po, se është futboll morti. Futboll, po, tu bani, po, tu bani. Qose, qose. Një do dalin këtu atë, dalin tre karro. Roli është Pikler. Qose del, qose në përfundim të Barcelonës, do të ndihmë kësaj. Qose në përfundim të fazës dytë, do kemi një shkëputje të Kuksit nga Skënderbeu që e bën. Atë dalin pak deklaratat e saj. Ç'a do bëj? Ç'a do bëj? Ç'a do prezente apo do i ne shikojmë nga jashtë që tu dalin pak deklaratat. Në këtë fazë të kampionatit që ndodhemi, Kuksi ka katër barazime dhe dy humbje. Me fjalë Kuksi ka marrë eksperiencë, nuk bën ndryshime, sepse ndryshimet në jer janë edhe për keq. Ndryshimet janë shumë të jap rrogat thotë. Urdhë? Nuk u jap rrogat thotë, po s'bë trafitori. Po gjithë e bëjtë se Partizani e bonit, edhe Partizani e bonit. Asi konkret. O tani të Partizani. O tani edhe ekipet e tjera. Një sekond, një sekond. Të lutem një sekond mos ta bëjmë, më fal visi hë. Mos ta kthejm sepse kemi protagonistun këtu. Ok, thua jeti atë, je plotësisht i lirë, por referuar asaj që kam lexuar, thoj. Sigurisht asaj që kam lexuar dhe Fidoni Zomilino, ja ku klubi Kuksit.
Sa jam un këtu të po këto është viti i dytë. Ja ta marrë edhe pastaj. Ta them këtë që mos kesh as ti dyshime, domethënë. Ja ta them këtu. Sa çe vjet domethënë që jam un pjesë e kësaj domethënë që mos tëm për vitet e tjera. Është klubi më korrekt domethënë në Shqipëri. Nga ana pagesave. Nuk është fare për të pjesë. Po them për gjë tjetër. Nuk e di, ti po thu nga ana pagave, nga ana pagave. Ne akoma s'na është ndonjë pagë domethënë që referohen disa deklaratave, të cilat vijnë nga një gazetar i cili është atashuar pranë klubit tuaj, i cili përcjell gjitha informacionet që vijnë nga klubi juaj. Nuk është përgjithësisht është një gazetar këtu dhe akoma nuk na ka thënë domethënë se keni xhoba ose keni diçka të tillë apo mos. Nuk e di domethënë edhe këto gazetar, nuk e kam idenë domethënë se thash edhe nuk para lexoj domethënë gazetat çdo ditë. Por unë lexoj me interes të këtë pjesë. Po thash puna juaj. Unë jam pjesë e saj, ti lexon gazetën, unë jam pjesë e klubit, domethënë akoma ne nuk na ka thënë domethënë as presidenti, as domethënë shefi i klubit, as ndonjë tjetër. Më na thonë më na kuni ku çkeni gjop. Nuk do të kuptosh diçka, jo dini shumë mirë që problemi Kukësit. Nëse nuk merrni tre ndeshje të radhës, fitore. Po nuk i morëm ne. Si? Nuk i morëm tre fitore rresht. Ka një trajner që për mua ka strateg, sepse vjet nga spektakli me Gjirokastrën, kalon në cinizëm, pra ka bërë një skuadër cinike, i duan pikët për momentin dhe i dita drejtoj, pra nga spektakli, të kloja e thjesht vetëm për të marrë pikët. Dhe ka një grup futbolista shumë të mirë, pra për mua janë tre gjëra pozitive që Kuksi do eci shumë për para, edhe do bëj mirë edhe javët që vjenë. Kuksi do marri prapë rezultate pozitive, edhe lojtarët janë të motivuar. Unë i kam parë dhe në stërvitje, erë pas ere, do në kanë atë harmonim njëri me tjetër. Unë thashtë tjeshtë, duha që kamenati mos ndikohet nga këtë gjërë, apsa e curia kamenati. Jo, për mua, unë nuk e shofë negativitet. Pra, këtë deklaratë është kalim për sëndet dhe manë e kimin në tonus. Së s'ka lidi dhe kamenati fare, në regull, Otan, ti referohesh një citimi mediatik të lethemi të ndonjë, të një lethemi artikuli, të një shkrimi, të një opinionit për cilu që ndoshta mund tjetë i amplifikuar apo jo, Guri e thekson që neve kemi, si kunder Gjovan, që ose kam gjuar unë gabim, që edhe nuk e kemi arritur atë që na është kërkuar, dhe prapë së në është mbajtur gjë. Në është një form, lethemi nuk, jo form presioni, për një form simulimi e ashpër e butë shënë si ka, është pjesë e tyre. Me gjitha të... Si besoj se të ndonjë ekip tjetën Shqipëri i thot, bëj qëfar duesh të rendeshe ke humbi të trija dhe pastaj, ose Skënderbeu, ose Partizani, mund t'i thoi për shemu, humbi të rendeshe, së është problem. As një president nuk e donë, as Lushnja që është vend funi, dhe më thonë, nuk thot për shemu, hajtë, s'ka gjë humbi mdeshe. Po, është presidenti, është një loj karikimi. Presidenti Skënderbeu është nuk delas njerë në deklarat tila, dhe në Kjo mund tjetë në anë mediatike, nga anë mediatike, që dhe më thonë janë fokusu të Kuksi, dhe po meren ma shumë me Kuksin nga anë e se qa thotë presidenti dhe qa thonë në mbledhje, se sa nga për Kuksin se qa bën fush. Për që nëmë me tepër të Kuksi qa bën fush, se sa të Kuksi qa bën mbledhje dhe Kuksi qa bën... Po, pra se mi përqëndruar dhe këtu, së dritë, pra ndaj dhe të pyta qëpara, po është pyta e pasershme që Kuksi i fushës këtë vit nuk është shumë i fortë sa vit i kaluar, prandaj dhe herë pasere ka lindur kjo. Edhe vjet dhe më thonë në përgjithsinë për media dhe në për gazetë dhe më thonë që kemi në gjuhë, jo po Kuksi nuk po bën futbol, Kuksi po merë fitore dhe më thonë pa lujtur futbol, dhe në fund dhe më thonë dole në kampion. Vim si mjetë dhe më thonë tani thonë nuk është Kuksi vjeqëm. Nuk e di, anë kuptonë, si eshtë tra një e rita thashe dhe herë lojtarë përgjithsi 50% e ekipit janë tri, dhe po bëjmë maksimumin që të pështatemi sa më shpet me trajnerin. Nuk ndryshen nga Koqa, që Koqa besoj një lojtar dhe më thonë që është ndru sove, dhe më thonë pjesa tjetër e ekipit, 90% e ekipit është ajo që ka qenë edhe vjetë, apo jo? Përveç soves, dhe më thonë që ka ardhë i ri. Pjesa tjetër e ekipit është e njëjtë. Edhe kjo ndikon, nga ambientimi me qunë, dhe më thonë njëri me tjetëri, dhe mendoj se edhe ne, dhe më thonë ndeshjet vazhdim, besoj se do rritemi. Absolutisht. Kjo është për tu parë, janë vetëm 12 javë. Mirë, vazhdojmë të flasim, kampionati ka luajtur edhe sfidat e tjera, fenomeni Kamza, Baku. Kamza... Të ka hequr 4 pikë.
Mirë, kjo sa për i referohem dy barazimeve me Skënderbeun. Megjithatë fenomeni Kamzash është me vërtet të drejtë barazimeve të Skënderbeut kanë lidhje me ligën e Evropës. Barazim... Mirë, mos u kthejmë atje. Rim te Kamza. E di që ke probleme atë, do e vuan, po do kthehemi aty. Kamza është surpriza shumë e bukur e këtij kampionati. 20 pikë. Ka një dyshe sulmi shumë me lojtar shumë të mirë, Raçiç dhe Plaku, sidomos Plaku. Prapë shënoi. Dhe është realisht 20-22, 22 Kuksi, 21 Flamurtari, 20 Kamza, ha? Po pra. Kur thatë ju më përpara që kush mua tabela më duhet ashtu vetëm Partizani do doja ta shikoja më lart, realisht. Po mund të ngjitet këtë javë, nesër. Edhe Vazhdo. Sa nga Baku është guri mirë. Mund të ngjitet pra. Ëh? Jo, do të plotësohet dëshira atë. Me që kishe dëshirë. Do nesër është. Do të të plotësohet. Nesër është dëshira. Okej, dakor, në rregull. Me që kishe dëshirë, a the do të doja. Do të plotësohet dëshira, them. Çka? Dëgjoj. Vazhdo. Kemi qenë këtu para një jave, mban mend çfarë thash? Që Kuksi nuk shkon maksimumi mund shkruajë barazimin me Partizanin? Po, ja. Po. Ashtu. Tani për merit Partizanit? Absolutisht për merit Partizanit. Po tani nesër që luam Partizanin me Korçën. Nesër që luam Partizanin me Korçën është ndeshje shumë e vështirë për merit Partizanit. Për Partizanin. Nesër shumë ndeshje e vështirë për Partizanin. Do thonë, mbas një fitore në Kukës, do ishte shumë mirë që Partizani të ndeshje me një nga këto. Zonë, sigur të ishte kalendari që mbas fitores në Kukës të lunte me Lushnjën. Ajo është shipa korrigjueshëm. Pastaj do të shumë vështirë për Kuksin. Por me Partizani është në momentin më të mirë. Kuksin në Korçë po. Asnjë shans. Bagu. Ë? Zero. Ja ktheu këtu. Nga ana. Po. Bagu. Ne kemi lëshë. Ja thash dhe Bakajt, ja thash dhe Gurit. Po si është se çohet natën në Korçë? Bagu. Po, zero shans. Po pse e ka qenë bindur? Po është futbolli. Ska zero. Po pse zero? Ska këtu. Si ska? Partizani është në momentin më të mirë të vetin gjatë gjithë këtij kampionati moral, po, të përballoj një ndeshje të një niveli të tillë. Me Skënderbeun, me fjalë. Është në momentin më të mirë Partizani gjatë gjithë kësaj periudhe me moralin lart, ka fituar kundrejt një rivali, ka gjetur qetësinë në shpinën e vet, ka marrë trajnerin që i njeh përmendsh. Një frumet. Dhe është trajner që është shumë e vështirë ta rrafë. O Jur, kur them që do doja ta shikoja Partizanin, nuk e dim se sa lojë bukur do bëj. Kanë 3 muaj kot apo jo tan. 3 muaj kot me kosto të jashtëzakonisht plan. Nga do të plotësohet dëshira atë. Gjithsesi, nëse thash, nëse Partizani fiton nesër, shkon 17-17-7, kampionati është shumë i. Po nesër është hapur, edhe është hapur, kështu nuk mund të thuash domun që un dëgjoj, un mendoj që Partizani është hapur, është e hapur. Tano, Partizani dhe me një pikë do të plot. Ka ndeshje. Partizani dhe me një pikë mund të jetë i kënaqur nesër. Jo, nuk është si e fare të kënaqur, duam 3 pikëshin. Okej, mirë. Mos shkojmë aty. Kamza? Po. Ka një trajner shumë të mirë, Dan Andreun, dhe Plakun Sulmus. Dhe është aty ku është surpriza e bukur e këtij kampionati, e gjithë pyetja që shtrohet është, a do ta mbaj këtë ritëm deri në fund? Deri tani e ka mbajtur. Ç'ndodh te Kamza, Juli? Është skuadër shumë e ndërtuar mirë. Në distancë modeste, e ardhur nga kategoria e parë, e formuar ashtu si e formuar, por ja se puzzle-i funksionon. Kamza është një skuadër e formuar shumë mirë. Është skuadër që filloi të organizohet që në më para nga gjithë në muajin e verës, mori lojtar ekspert të kampionatit, lojtar u mundoi të marrë lojtar gjitha, i ka marrë Skënderbeu 2-3 lojtar, dhe nga më të mirët, edhe nga Partizani. Me eksperiencë, ka marrë lojtar nga gjitha skuadrat e kampionatit shqiptar dhe ka formuar një kombëtare, mini kombëtare të kampionatit shqiptar. Ka marrë edhe një trajner që e njeh kampionatin shqiptar. Ka eksperiencë në këtë kampionat shumë dhe ka dhënë frytet dhe është në vend 4 me 20 pikë. Mirë. Kjo Kamës po qese atmosfera, entuziazmi do jetë presioni mos jetë shumë i madh, do jetë sipërpara. Me fjalë sepse edhe sot u vëmë vështirësi, me fjalë nga kjo skuadër i ka gjithmonë problemet kur e do me se s'bën fitore, me fjalë sot kishte një detyrim pa kushte që duhet ta fitonte ndeshjen dhe kjo e solli në vështirësinë e shoqërisë. Juli, e di e kupton shumë mirë që Lushnja vetë Lushnja nuk të jep atë motivimin e duhur, siç ka luajtur me Korçën, me Partizanin etj. Nuk të jep motivimin, sepse edhe vetë rezultatet e Lushnjës nuk janë që të bëjnë pak nuk të marrin atë karikurën në maksimum.
Unë mendoj që Kamza... Ate po shprej. Kamza po përsërit luftëtarin e vjetëshëm me rezultatet që ka dhe me pozicionin që ka. Janë të ndryshëm. Po, janë të ndryshëm në stile, po përsërit në rezultate. E kam fjallin në pozicion që është tani. Një pozicion, kam përshtypjen që nuk e mendoni në kur dritus. Sepse Kamza është ndryshme nga luftëtari i vjetëshëm, sepse Kamza ka luftëtar më me eksperiencë. Më me eksperiencë. Që njohin më mirë portën dhe superioren. Është më e fort. Në fakt, sulmi që bagu e përmëndi Raci, që plaku është sulmi që një portën shumë mirë. Është dhe fizikisht skuadrë ndërtuar me buset të mdhej, me letartë fort, që luem egrë, ka bëjnë metra në fushë, dhe këshu që është ndryshme nga luftetarë. Luftetarë kishtë një futbol të bukur, argëtues, por kurse Kamzën është vështirë ta mundësh. Me fjallë, ka të reguar që Kamzën do të kenë shumë të vështirë skuadrë që dhe luen Kamës, që të fitojnë me Kamzën. Juli, unë... Sepse është një skuadrë shumë e fortë. Unë bëra krahasimin e rezultateve që patë, jo si skuadrë. Rezultatet që patë i luftëtari vjetë, janë njësësi që ka Kamzën si mjetë. Kjo është krahasimin që bëra, sepse e kuptoj që ato luftëtari vjetë ka qenë me elementë rinjë. Janë të ndryshëm edhe në rezultatet, Sina. Jo, në pozicion, po me fitore me ekipet shumë të fortë. Mbaron të neshja 2-1, 3-2, 3-2. Kamza bën gol, mbrojt mirë, i ka, me fjetë, kuotën e goleve ka 9 gole, i ka Baras me Skënderbeun dhe me, afërsisht Baras me Skënderbeun dhe me Flamurtar, me Kuksin. Ka ngërë më pak gola se Kuksi, kështu që... Me fjallë, është ndërtimi i skuadrës është ndryshëm. Me fjallë, Kamzës si vjetëshme dhe i luftëtarit të vjetëshëm. Unë nuk e ditë... Në qëse luftëtarin ka vajtur edhe ka rarur në një Giro Kastër, dhe luftëtarin ka vajtur ka fituar dhe jashtë vjetë, sepse nga futboli i bukur, i hapur, futbolë shumë, Kamzë është më agresive, është më emlerë. Giro Kastër erdi nga kategoria e parë dhe patë rezultate, do më dhënë, doli si i rushja e kampionatit vjetë. Kamza nuk është i rushë. Jo, jo, luftëtari vjetë. Luftëtari vjetë. Nuk asë stofit e i rushës. Kamza nuk është i rushë. Kamza ka luftëtarat më me eksperiencë kampionatit shqiptar më. E ka organikën më të njëshur se sa Partizani sot që flasin. Personalisht ti e pritë që i Kamza të ishe sot këtu? Po, nuk e pret. Po, nuk e pret sepse... Po, pa diskutim që Kamza është... Po, me organikën po po farës i shkonë. Eqëria për të regojnë që Trajnjeri dalë ndrejo po punon, një asfirë me ato quna. Pa diskutim ka meritë maksimale. Se të nuk shkollaj të marrë që ta me eksperiencës të uati, e ti bësh në një ekip, edhe ti të shi, dhe më thëmë, të kesh rezultatet ka shpejta. Puna e ti, punon shumë fort. Të ketë rezultatet dhe... Gjo, Jullo, pëse nuk toni u që meritën kryesore ka ndrejo, më da, dalë ndrejo. A kishte korabi par vjetë që mori 7 lojtar nga Laçi? Qa mori? Korabi, ku në gjithë në superiore. 4 lojtarë. Jo, më mori gjithë shumë lojtarë nga superiore, mori, apo jo? E ku shkojnë? Po mirë nga Laçi i mori, kurse Kamza është ndërtuar e qikë më bukur. Mi pra mirë, jo pra jo, ka marrë lojtarë edhe nga Partizani, edhe nga Skënderbeu. Po mirë pra mirë, se përveç plaku, që lojtarë është ka marrë? Idrizajnë, lojtarë i Skënderbeu, Fukuin, lojtarë i Skënderbeu, dhe Tiranës. Plaku është lojtarë. Racic nga Partizani. Lojtarë klasi për kampionatin shqiptarë të është Plaku. Kuqin nga portierin e Kuksit Halilajn, portierin e Flamurtarit Halilajn. Kuqin nga... Duhet dishti marrësh më të mirë në gjithë tyre. Dhe aji ka marrë më të mirë. Pa diskutim që Merita Kryesori... Merita Kryesori shkonë nga njerë. Në një moment që ndërtojt një skuadrë futboli, Merita Kryesori është e organizatorve, presidentit dhe trajnerit. Këto janë halkat lise, ose drejtori teknik që thuhet, presidentit, drejtori teknik dhe trajnerit. Këto e ndërtojnë skuadrë, këto i kërkojnë punën. Me fjallë, këto e ndërtojnë punën, se futbolistat si të gjejnë a shumë bëjnë. Dhe me bën përshtypje që në çdo ndeshje të Kamzës shoh dhe kryetarin e bashkisë, i cili është bashkë me presidentin. Ose është i bashkë suportues të skuadrës. Po nuk janë të gjithë, nuk janë të gjithë. Mirë, dakord, por ka dhe një diçka, duket në momentin që po flasim, ose në këto javë, është i skuadrë që jo mundet, po kam përshtypje në unë. Unë nuk është i kam djekur në fillim, le të themi, në qeliza, po i kanë ndryshuar objektivat rrugës. Sigurisht. Kamza e kanë mbaruar kampionat në vetë, pak të ndërri tani. Një loj objektivi primar mund këtë pasur të mos bjerë nga kategoria. E pari, le të themi, për një skuadrë. Pastaj mund t'i kënë ndryshuar rrugës duke par e curin e skuadrës. Ta shmët atë e shëritur uria tani dhe duan zani në Europë, zonën UEFA. Dhe kam përshtypjen që kampionatin e saj mund t'a këtë mbaruar në thonjza. Atë objektiv konstant, se nuk besë... Mendoj unë, mos i futem nak. Me kaj shumë blerje që ka bërë Kamza, të ketë pasë objektiv vetëm qëndrimin kategori. Po, qëfar? Ka pasur edhe objektiv, mendoj, nuk e ditë sakt,
sepse nuk ka komunikim. Po mendoj që ndërtimi me fjalë kanë ide të qarta, me fjalë ata i kanë ide të qarta. Me fjalë nga grupi i vjetër ka marrë 3-4 lojtar, ë? Të mirë që i kanë shërbyer dhe 5-6 tjerë që mund të jenë pjesë e skuadrës, por nuk janë shprehur akoma. Kanë ndërtuar një skuadër që të me kalimin e vitit, me fjalë vitin tjetër, me 1-2-3 përforcime ta bëj akoma më të fortë. Tjenë prezent. Po prapë, për deri tek zona e Europës, tashmë është një gardh shumë i madhë. Por në qofë se ti, në qofë se ndërton një skuadrë, në qofë se ndërton një skuadrë, në bas të punës, pa diskutim, që ti do e kapësh rendimentin mund të amorës dhe para kohë, që këtë vit, një fjerë. Kamza mund të amorë rendimentin e skuadrës që dalin Kupat e Europës që këtë vit, një fjerë. Në momentin më të keqë, është kër skuadrat ndërtohen në media, një fjerë. Pa baza. Kur flitet që dë vikë këtë dë bje i emri mëth, një fjerë, dhe asë i gjënë fush. Unë ka përshqipin që është një objektivin të rrugës. Kjo ës si punët e utës. Që u folë me pompozitet, që në fillim kamenatit, që është projektu e kipër kampionës. Që dojë rrugës. Oke, shkojmë në publicitet, vim pas pak. Jemi në Ora Skaner, të në Radio Televizionin Ora News, po flasim për kampionatin në ndeshjet e javës 12 kategorisë superiore, jave cila e zaurohet me takimin e ditës në Selman Stërmasi. Big match, super ndeshje. Partizani, Skënderbeu, një sfidë e cila mbart gjithçka, është për ta parë në të gjitha anët e saj dhe për ta komentuar, të flasim pak më vonë, shkojmë tek kolegu Tafaj Glend. Atëre thjeshtë për të bërë gjirën e moviolave, por edhe për ndonjë batutë pikante që ka shoqëruar pankinat pas këtyre 5 sfidave. Patjetër, si fillim un kam vetëm një pyetje, nëse më lejohet, edhe kam kryesisht për bakun se duhet dal pak tek plaku dhe tek golet e realizuar sot është për të vendetuar shënë një super gol, në më thështë një gol i stilit Beckham kundër Greqis para disa vitesh. Normalisht edhe ambienti nuk të abënajshtë bugur, po të shosh mënyrën e goditës ishte fix një gol i tjilë në kraun e kundër të plotësisht levizit sportirët, pa një gol vërteti bugur. A u gabua baku me lërgimin e plakut se ka ardhur nesëpër, po është objekt misterios dhe rritën. Unë e kam thënë këtu që ato janë zgjedhjet e klubit. Zgjedhjet janë, vini po, ka dhe zgjedhjet gabuar. Mua më vjen personalisht, më vjen shumë keq që plaku është larguar nga Skënderbeu. Kjo është një përgjigje. E mora përgjigje. Më te ista e pëdot, sepse nuk është pjesë Skënderbeut, pa marqështë e ne nga të skojmë. Po, po, glëndë. Pa marqështë e ka dashurit brëndshme të pashmangshme. Po. Po, i qanë syri për Skënderbeut. Êshtë për futbol në bukur. Po, glëndë. Po, vëtite dhe ka drejtën të pikë për lojën e Skënderbeut. Dalin disa batuta shkurtimisht, do më thënë Gjoka ka thënë ishte fitorja e dytë brënda, munduam deri në fundën të takimit të fitonim, pra sfidën kundër luftëtarë dhe ja arritëm qëllimit. Nërkoj që në kraun tjetër, Liga thot nuk jam një trener mbrojtës, nuk kam qenë asë një trener mbrojtës, nuk e kuptoj asë unë që farë ndodhësh, nuk ka një logikë futbolistike, se si puna merë loja, pra luaj mirë, por pësojmë golja dhe marim fund fara të humbje. Nërkoj që treneri kam së ndrejo, thekson që ishte një ndeshje që unë e kisha shumë frikë, po e quaj të tilë, sepse ndoshtë të lojtarët e mund të ketë një loj në nëmblersimi kundër Lushnjës, por unë këto takimi e shosë si shumë të vështia në kraun tjetër, Dedja thot që më vjen kesi se puna shkon situata, sidomos për rezultatet, nuk nga mungon loja, kemi dhe momentet mira, por në fund fare nuk nga shpërblet me rezultatin, këto ishën të tha nga batutat e këti takimi, ndërkoj që trenerit Daja ka folur para ndersit dhe ka thënë që kam një mungesë shumë të rëndësishme, që është ajo Kris Ivangjelit, pra nëse kam një problem kryesor në këtë ndeshje, është pikërisht mungesë e këti futbolisti për lojtarit, korçarit, kraut djath të mbrojtis, po dalin pas tek të punvjole, do i marim një nga një të ndeshja mes Laçit dhe Kuksit, ka pasur pak më shumë, ka pretendime nga Laçanët, është 11 metrë, i dhe në favor të Laçit, shuj do filloj me qastin e parë që është në fillim të lojës, një kontakt ndoshte i pretenduar nga Nika me Rumbullakun, gjyqtari Meta nuk e ka quajtur për 11 metrë dhe ka vjuar lojën, do kemi mundësi ta ndjekim edhe në përmjet pamjeve. Po, ta edhim edhe regjia rastin konkret që e përmend edhe Glendi, një moment i cili është në fillimin e ndeshës, nuk ishte shumë minuta që kishte startuar takimi, është qasti i parë mes Nikës edhe Rumbullakut, moment i parë ja kemi edhe mundësin ta ndjekim. Kam përshtypjen që ndoshta edhe Nika nuk ka pretenduar shumë dhe momenti që qëndron, ishtiri qëndron sepse është rëzuar keq edhe ka zënë shpatullën jo sepse ndoshta ka pretenduar një kontakt. Oke, Bagu,
Rasti konkret? Nuk ka penalti. Nuk ka penalti. Okej. Okay. Momenti dytë është një pretendim i Onuzit për ndoshta një kontakt me Imamin, është sërish në të njëjtën zonë të fushës. Shumë larg po shoh. Jemi në pjesën e parë. Penalti. Tu është për ndalluar pastaj në ka kontakt mes Imamit dhe Jonuzit, pra nëse është e ka prekur apo jo. Shiva ai, shiva ai ka topin. E shef shumë lart këtu. E shef shumë lart. Ta shikosh video tamam tamam. Bagu qetësor. Me qetësi, me qetësi kontakt. Me qetësi dhe dashuri. Po na afroi, afroi në rregull, dakor. Afroi pa. Ja, mund të jesh edhe në ekran të madh, të lutem, në mënyrë që bagu të qetësohet. Pak edhe në ekranin e madh. Po. Gjithmonë në rastin që i referohet këtij momenti moviole, shohim. Nëse kemi mundësi ta hedhim dhe në ekranin e madh, nuk bëni keq çuna. Shikon çfarë ka prekur? Jo. Nuk e ka prekur fora. Çka ka prekur fora? Prit. Atëherë. Jo, s'ka prekur fora. Ka të hekom në mbrapa. Ky është momenti, Bagu. Ka me lojtarin e Laçit. Nuk e ka prekur, shohim edhe rastin. Ky është. Është këtu ka janë elementët. Nuk ka kontakt. Shiko, janë elementët. Ai ka ra para se më ta preki, shumë pak ka prek ai. Ka tentuar ta vjedhë këtë penalti. Po pra, po s'ka arrit. Po nuk e ka arritur qëllimin. Stimulimi gati pastër. Jo, jo. Okej. Ky është rasti Glend moment tjetër? Është 11 metër që ja akorduan në favor të Laçit në fundin e pjesës parë. Ta shohim. Një cross i Nikës preket pak nga Ozuni dhe përfundon tek dora e Shametit. Realisht ka prekje me dorë për gjykuar a ka pjesë të vullnetshme apo jo. Ktu është gjithë çështja. Atëherë ta shohim edhe një cross i Nikës dhe preket pak nga Ozuni që është përpara Shametit dhe më pas përfundon dorën e majt. Po. Ktu ka një prekje e topit edhe pse megjithatë dora shumë afër me kontaktin. Kjo është për ta vlerësuar, për ta vlerësuar edhe dora duhet të jetë drejtuar ta shohim aty për të kuptuar. Dgjoj po ta vesh që se ne jeni gjë. Po si po guri ta gjim dhe gurin po. Domethën ajo paktën nga krosimi domethën te kontakti që ka lojtari Laçit me Shametin, ajo s'është mund të jetë as 30 cm, e kupton? Dhe as 1 metër domethën nuk është. Dhe ajo është e pa vullnetshme domethën. Ti ishte po, ti ishte nga krosimi i Nikës atje. Dhe ti bite direkt dora e Shametit, atëherë do ishte penalti. Okay. Po nga kjo domethënë është e pavullnetshme dhe dorën domethënë Shameti s'kishte ku ta lejë të tjetër, e kupton? Ndryshe ti ishte domethënë direkt nga krosi dhe ti bite dora. Jo, unë mendoj që ajo është penalti. Jo, jo, ke. Do të thotë është kontakti topi ka rënë dorë me dash me dash. Është klasike. Është penalti klasike. Ajo pengon. Ajo po ta vesh. Ai pa ndeshje Barcelona Real, ai pengon me dorë. Dëgjoj, e thjesht fare. Shikoj, ky pengon, shik ky po pengon topi po shkon ke 16-a. Po pra, pengon drejtimin. Pengon drejtimin e topit. Shish ashtu jemi 7 vjet ne aty po. Jo, po shikoj se Astiga neve nuk është ekspert në këtë. Bravo, kjo është më thjeshtë. Ndaj po themo nga dorëti klasike. Ajo çat gjën domethënë momentin që topi devijohet dhe është më pak se 1 metër domethënë distancë, ajo është quhet e pavullnetshme. Ajo ka element. Shumë kemi dëgjuar ne. Me sa e kuptojmë ka element që dora nuk është pozicioni natyral që është pak e nxjerrë. Nuk është në penalti. Kjo është, distanca është në favorin e mbrojtësit, që është e vogël, me fjalë. Kjo ka shumë dilema, me fjalë, dhe për ta zgjidhur duhet një ekspert që t'i japë zgjidhje kësaj. Po, pra, varet se si e interpreton gjyqtari. Okej, Glend? Eksperti këtu Gert Jamuk, kështu që kaloj tek Moviola tjetër. Vazhdojmë. Bësha kanë formatuar dhe kalojmë tek katra që është një pretendim i Laçit minutën e 83 lojës për një shtyrje të rumbullakut ndaj. Kjo është penalti. Kjo është penalti. Edhe unë kam thonë që ndeshje. Shive. Kjo është penalti. Më shumë se gjitha. Ha? Kjo është penalti. Kjo nuk është dhënë. Sepse kjo nuk është dhënë. Kjo është penalti. Ai që në momentin ai duket se ai nuk e ka fare menen ke topin, kontakti shtyrë që është bërë aty, ai del direkt atje me ke për gjyrë portën. Kjo është një penalti, Çarçani, kjo është një penalti e pastër fare. Dhe unë abitem pse nuk është dhënë. Ky është rasti? Po. Ai ishte Guri, dakor? Tashi e kthejmë. Është po shpejt Guri, mos e vënë pozitë Guri, Guri tash. Për sa ka Guri e ja lojë seriozisht, seriozisht lojë domethënë nuk ka shku mendje fare për penaltin domethënë. Po ta shikosh kështu disa herë për Saidin. Po ajo herë me dorë për Shametin jam i bindur se çfarë specialisti ka bërë arbitri? Po. Arbitri domethënë nuk e ka dhënë penalti këtë. Po. Ajo është një penalti. Po pra, po interpretimi që i jep penaltisë me dorë. Dhe shtyrja që ka në zonë.
Kupton, janë dy lloje të ndryshme. Të dyja, dëgjoj, ajo penaltia e Shamedit me dorë dhe jepet. Nuk është se nuk është flagrant që është dhënë, kupton? Është Po, po, është ajo është fiksi. Kurse kjo është presori që është penalti klasike. Ti japësh një penalti të tillë, e cila është në aksion, edhe është nga porta dhe ti japësh një që është korriz nga porta. Kjo po sa është Ose arbitri në të dyja raste. Po sigurisht që ka vënë për diskutim, po tani kjo është diskutim, po varet se si e interpreton gjyqtari. Edhe ke kjo. Seriozisht nuk u duk të fare. Loja ishim, domethënë kam isha pak atje më përpara, domethënë nuk u duk fare. Thjesht domethënë kur e shef këtu duket domethënë që është duket që është penalti. Po domethënë ndaj arbitrit, do ishte kur ajo, do ishte kur ajo tepër për arbitrin të jep të dy penalti për Laçin dhe sidomos. Ash më pak ajo para që ishte shumë Dhe ishte... Për vojën dhe eksperiencën që ka... Nuk është kjo logika, nuk është kjo logika, dhe ishte e tepër për arbitrat. Jo, po të dhe për tipë qikë. Për kurajën... Arbitrat dhe arbitrat janë njerëz si ne, si ka bëjnë në për që humbim rast, ose që ndëshkojmë e di shka dhe arbitrat do ka bëjnë, në kuptan, është normale që ka bime ka që... Dhe që njerëzore janë dhe ato, po unë kam shumë besim se ka... Tenc Meta ka për vojë. Ka vite që është gjyqtar superior. Megjithatë, mund të jetë aty se është aksion i shpejtë, pavarësisht se na lohet, domethënë thjesht po ta vesh ajo është mësuar shumë afër. Ka dy duarit, është dukshme që shikoj tani. Mundo këtu është dukshme. Këtu kënde nuk ka të bëj fare eksperjenca e përvoja. Këtu gjyqtar bën çat dundon, e kupton. Ja, u. Ky është rasti. Gen moment tjetër? Do kalojmë në takimin tjetër mes Kamzës dhe Luçit, vetëm një moment që kemi evidentuar një goditje e gavës drejt portës. Pretenduar për një devim të Kuqit, në fakt, por... Nuk është fare. Pamjet, dhe dojnë qartë që Kuqi ka duart e mbledhur pas shpinës, kështu që nuk... Ska lidhje fare. Thjesht, thjesht një moment... Takojmë pastaj tek pjesa e flamurtarit, është një moment që edhe pamjet nuk e saksojnë shumë, ma dhe sot kemi pasur një rast flagrant të takimin mes Barcelonës dhe Valencës edhe topi një metrë e gjysë brënda nuk u dha gol, në këtë rast është pretenduar nga flamurtari, po Se përcaktëm do. Edhe në këto pamje është shumë e vështirë të përcaktosh. Ato se përcaktëm, normalisht, jo ke kjo pamje, ke pamja tjetër më larg, po të shikosh këmbën mbështetëse të futbollistit që godet topin është brenda në portë. Jo ke kjo pamje. Ke pamje që është nga lart. Nuk përcaktohen dot ton fare. Këmba mbështetëse që godet topin është brenda në portë. Dhe këmba mbështetëse Po këmbë që godet po energ, këmbë që godet top. Shifë, shifë ku ka. Po, këmbë mbështetëse është brenda. Lëre reaksionin të zhvillohet, lëre reaksionin të zhvillohet tashmë deri në fund. Gjujtja që ka bërë ai. Po pak fall, nuk ka atë fall. Portierit po. I ka ra portierit ai. Ai stopin, ai stop. Është gol, duket ajo që është si duket. Po duket që është gol jashtë. Po lëre, po lëre në pikën fundore. Dëgjoj, po s'duket, po shifet më shumë. Se nuk e shikon dot tani. Tani nuk e nuk e do të na absolutë. Fluruva e këmbës. Tani kanë përshtypjen përpara, po është kështu. Të fallet te portieri erë nga letari. Koleg, rasti konkret nuk duket fare. Sot kemi një rast flagrant Valencia-Barcelona, si rasti i Gjermani-Angli në 2010-ën, topi ra në tokë, një metër brënda dhe sudha gol. Kurse këtu s'ka ra në topi fare në tokë, si do të, në qëfar këndi do të gjykoshti, që ka kalu vijën apo jo? Në thuaj, ma gjithë. Si, më falë, po vari, si e shpjegoj më shumë? Kurse një rast tjetër i vari, duhet tjetë sa vari. A, duhet tjetë vari. Po jo me këto, Po me këto pamje që ke ti, minimumi ti do të marrë shkëndin ndryshe. Nuk kemi të kronometri. Atë ka kemi çim fal, ka pas pasportë. Atë zgjidhet çipi. Jo, ka pasur. Ka pas arbitër pasportë, jo, nuk shikoj. Jo, nuk ka arbitër. Nuk ka qenë, në vetëm nuk është operohet në gjithë. Po ta nuk ka topin tok, po bide topin tok ta lecon ajo. S'ka ra topin tok. Po ne jemi në kushtet kur nuk ka rënë topi në si të gjë nuk mund të flasësh me absolute. Me absolute nuk flet dot aq më tepër atje që ka qenë një rumor. Po Glend, moment tjetër. Jo, në fakt nuk kam më Viola, po unë do paraqis një moment realisht gazmor. Është direkt nga dhomat e zhveshjes, është postuar nga lojtarët e vllaznisë dhe stafi. Kemi edhe me audio. Ta dëgjojmë. E duhet se atmosfera të paktën tek kampi vllaznisë është rikthyer të jetë pozitive pas së fillimit të kampionatit të mirë. Duhet që skuadra dhe rezultatet është përblehet me rrethash një. Treneri Gjok, ai që ka bërë kapo tifozin është përgatitësi atletik Gjergj Poloska. Mirë, e ka dhënë një profesion dytë. Faleminderit, do lidhemi prap, edhe kjo klim ishte një Po vjen mirë, meriton. Ishte një video që qarkullonte nëpër portalet sportive dhe jo vetëm. Mirë kampionatit tonë. A?
I bën mirë kampionatit tonë. Një klim ndërpodh dhe kryesisht bën shumë mirë Shkodrës. Një frymarrje ul shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme. Ka pasur një nesër shumë të vështirë. Dhe presin dhe Laçin javën tjetër ku me rivalet që duhet i lej poshtë dhe ja ka arritur qëllimit me një lojë të mirë, të luftuar, kur edhe Gjirokastra nga krau tjetër bënte një lojë futboll të bukur dhe në fjalën fund fare vendosi Gilman Lika, eksperjenca, gjë që i mungoi Gjirokastrës në këtë ndeshje. Me vetë eksperjenca në momentet caktuara është shumë determinante në futboll, kualiteti dhe eksperjenca. Vendos kualiteti. Dhe eksperjenca, me fjalë të zgjidhur situatat në mënyrën më të mirë, me fjalë i gjë të Gjirokastra, një skuadër që luan shumë mirë futboll, shikoje kombinacione nga më të ndryshmet, një lojë shumë me zona të ndara, me prerje, me pasime në thellësi, me pasime në krah, me krosime, me thyerje dhe një lojë shumë e bukur, me fjalë. Një kompliment për pjesën para të Gjirokastrës, për pjesën sulmuese si Lamçia, si Bregu, si Abazaj, si Roca, edhe lojtarët e tjerë që e ndihmojnë të skuadrën në fazën sulmuese, një me thojza, se së më takon mu që ta bëj, por një këshill, me fjalë që në fazën defensive, këta lojtarë nuk e ndihmojnë skuadrën fare. Këta që sa po përmende? Këta që sa po përmenda, që i thura e loxhe, në fazën defensive të kësaj skuadre, këto janë vetëm spektatorë. Me fjalë, vetëm vinë. Në kjo është e shumë domethënëse. Mundohen të vinë, me fjalë, është skuadrë që ka morë shumë gola këtë vit, ka morë 17 gola, dhe nuk është vetëm faj mbrojtjes që kjo skuadrë merë gola. Është e gjithë skuadrës se si e lexon lojën në fazën defensive dhe një ekip nuk mbrojtë në mbrojtje. Dhe kjo fillon që sulmuesi, mbrojtja e parë fillon te sulmuesi në momentin që humbet topi. Pastaj kalon drejt portit. Me fjalë un Flora thura e lojë për këta futbollista dhe janë me të vërtetë futbollista shumë të mirë që do t'i japin tonin kampionatin shqiptar. Pa vlen kjo nëse nuk është dikush për të kthyer, për të parë nga mbrapa. Por këta... A vlen kjo e loxhe? Për secilin të të lojtarë... Ta marrë si në misë. Po, po. Janë futbolista shumë të mirë që dëshkojnë edhe në ekipe të huaja. Ka një karrierë shumë të mirë për parë. Këta më kërë sakrifikojnë sot që janë tri, po për nese përsa që bërë senatorë. Po i them diçka që në futbolin Europian dhe atje ku do mendojnë të shkojnë këta, duhet t'i luash të dy fazat e lojës. Mbrojtja fillon nga këta. Me fjalë. Në moment që dëshkojnë një skuadrë tuaj, dhe kuptojnë që futboli nuk është kështu që që luajnë ta. Me fjalë, futboli duhet luash të dy fazat e lojës që të shkosht jashtë. Fiton Vllaznia, ndan lët 2 pikë Flamurtari dhe merë një barazim shumëtar të Uta, Sina. Më erdhi shumë mirë për Vllaznin dhe për trajnerin Gjoka. Komplimente Gilman Ligës për të dy golat, kanë bëjë një ndeshje mjaft mirë, një tre pikësh i cili solli humorin në kampionin Shkodran. Shpresoj që të kenë sukses prapë edhe në ndeshjet tjera sepse presin Laçin. Do të thoja që Flamurtari me Teutën më duk si ndeshje batice, meqense ato dy qytete bregdetare dhe një ndeshje e vakët, një ndeshje pa emocion. Rezultati drejt i fushës barazimi. Eqim historinë e golit që pretendojnë, duro thoshte që ishte gol, ishte drejtuar ansorit, nëse probleme në nervozizmat e trenerit. Mendoj që Flamurtari duhet ta kishte fituar këtë ndeshje. Duhet ta kishte fituar. Duhet ta kishte fituar këtë ndeshje. Duhet të sakrifikonte më shumë. Flamurtari me Teutën gjithmonë ka vuajtur në shtëpi. Me fjalë, është edhe tradita është prezente në këtë përballje, me fjalë, siç ka vajtur dhe ka fituar në Durrës, e njëjta gjë ka ndodhur edhe në Florë. Me fjalë, këtë ndeshje nuk mund t'i parashikoj asnjë në mendjen e vet që si mund dalin. Këtë ndeshje gjithmonë tradita është prezente këtë ndeshje dhe gjithmonë kanë dhuruar lojra të forta, të ku rezultati ka qenë shumë kompromentues me diferencë shumë të vogël. Me fjalë, vjet po ti referohemi ndeshjeve të vjet, me fjalë, ka fituar Teuta në një ndeshje që s'mund ta meritonte, ka fituar në fund. Me fjalë, pastaj minutë 90, minutë 90, me fjalë, me gol. Kështu këto gjithmonë kjo përballje ka qenë shumë e ngurtë. Po janë disa ndeshje që janë shumë të vështira pa paragjykuar kundërshtarin, por detyrimisht janë disa ndeshje të cilat këto pikë do t'i vuash në një moment tjetër. Pa diskutim. Flamurtari këtë pishën lart. Flamurtari, këto dhe për edhe në një pikë po flasim që okay, në barazimin me Skënderbeun për dal kampion. Këto pikë brenda janë të pafaqshme. Sepse mund fitosh jashtë me Lushnjën siç fituan minutën 90, por edhe që ti barazove me Teutën brenda dhe kesh një pikë, janë tre pikë të humbura. Do të them, më fal, dy pikë të humbura se një
E morën. Konceptimi lojës dhe ideve trajnerit që të yte skuadra flamurtarit, konsolidimi i skuadrës, njohja e lojës së shokut, nuk e ka kohën e mjaftueshme. Në fjalë, do kohën e vet, në fjalë, nofja lojës lojtarëve sepse janë lojtarë të ardhur rishtash të flamurtarit. Kemi diskutuar edhe herë tjetër këtë gjë. Ka do kohën e vet kjo, nuk mund bëhet as me 1 muaj, as me 5 neshe, as me 10 neshe. Kjo do kohën e vet, në fjalë. Kur flasim për lojtarë që kanë luajtur mbi një vit bashk, atëherë ata kuptojnë njëri tjetrin me sy dhe kuptojnë. Këto janë firat, këto janë firat sina e skuadrave që ndërtohen rishtash dhe kur ndërtohen fillim kërkohet rezultati dhe kërkohet rezultati. Flamurtari ka pikët që dëgjoj, mentaliteti që kanë ato si skuadër nuk kanë mentalitet fitues më. Më kupton? Dhe kjo është problemi i madh që kanë ato. Nëse ti do të dash kampion, e di shumë mirë si dihet kampion. E kupton si si dihet kampion. Të bësh hap fals brenda në shtëpi me Teutën, kur ti mendon që ti je lart, të afrosh me Kuksin dhe me Korçën që të jesh në treshën për të konkuruar për titull. Domthonë këto pikë, sina që dalësh kampion duhet të kesh një rrjedhje logjike të ndeshjes, e kupton? Një rrjedhje logjike të lojës duhet të kesh ekuilibra, me fjalë, duhet të kesh lojtarë që njohin njëri tjetrin, din ku gabon ky lojtar, din ku e do ky topi, din me fjalë, duhet shumë komponentë që dalësh kampion, me fjalë, nuk mund dalësh kampion se morë 10 futbollistë të mirë dhe dalësh kampion. Ne po themi që është pretendente për ta kampion, pra, sepse ka pasur rezultate. Ja, thonë njëri që është pretendente për ta kampion. Mos sa buzojmë të tani. Për flamurtari. Për flamurtari që është skuadra shumë e fortë, që është ndërtuar. Ë? Po prapë është ndërtuar. Është një soi kish po them. Ka udhur themelet. Ka udhur themelet e një skuadre konkurruese që në të ardhmen do dalë edhe kampion. Pa s'lë njëri. Nëse është pretendent me Korçën dhe me Kuksin, domethënë i bie që të treja janë aty apo jo? Kush janë aty me të treja? Janë aty më së. Nëse janë të treja, domethënë pretendente për të kampion. Korça, Kuksi, Vlora, thotë. Këto janë të treja. Korça, Kuksi, Vlora, se Partizani iku. Tjetër, këtë tjetër këtu. Ç'ka tjetër? Është Stënderbeu. Pastaj vin Kaca Shkall Bosh, pastaj vin Vlora, Kuksi. Unë do thoja kështu. Nëse do ma pranosh. Është një tjetër si Stënderbeu. Është Sa Shkall Bosh, pastaj Stënderbeu. Kush është ai tjetri vetë? Ç'e ndodh kjo? Ç'e ndodh kjo laçi në aspektin psikologjik? Baku është i erësuar me futbollin e bukur. Jo, jo, po futbolli i bukur, bravo. Absolutisht. Jo se, më the jo, unë nxitove, po s'kisha marrë fjalin e kona. Dëgjo, nga ka bërë gjithë krenar për atë përfajsim tjerë zakonqëm klubat e Europës. Mi pra, okej, në regu të akur... Asni humbje në shpi, rëbën, të mundësh të thyesh Dinamën e Zagrebit, të mundësh Dinamën e Kjevit, pavarësisht se erdhi me mungesa, po janë fanela të rënda. Absolutisht. E rëdhon të qënosh në çdo ndeshje. Absolutisht. Po e pra, po këto... Po flasin të kampionat. Këto për një vënd si Shqipëria, ku është futbol modest, ta themi këto, nuk kemi në krasim me Europën, këto janë performanca, është i vetë një ekip europian. Ka shënuar në të kampionatet e të Europës. Atëherë, kush e keqja këtu që të... Superlativat që ti ke për... Kush e keqja këtu që ta dashurosh të futbol bukur, urdo? Edhe është një ekip që shënuar vazhdimisht. Ndeshë për ndeshë. Si janë superlativa me janë reale. Tu janë reale. Ku e pesë superlativën ti? Dakor, pra, se ka maruar. Ku e pesë superlativën? Po superlativë është. Po hiqe superlativën. Po superlativë është, thua e bukur krenarie, superlativë është. S'të bëri krenar Stënderbeu ti? Po sigurisht, po më ka bërë dhe flamurtari... Po të bërë krenar Stënderbeu? Më ka bërë dhe flamurtari 87-ës, po gëshë... Më ka bërë dhe Partizani herë pasere. Edhe mua më ka bërë krenar Partizani se ka parë lajt. Me Austrin e Vjenës, me Soltikun, e ka parë lajt, që sa me në dorën me Dinamë e Bukureshtit, më ka bërë krenar. Sot në bërë krenar Stënderbeu. Që mos e themi? E drejtë. Nësë po themi gjë. Arritin që ka Stënderbeu. Po shikoti superlativën. Po superlativë pra është tani se, më falin, që se të përdorë e bukur... Shumë e bukur, shumë e bukur, superlativë. Shumë e bukur. Ne në gjuhë superlativit e miksaj. Tani, po them për gjë tjetër. Tani, ti mendon që ky ekip... Në qofë se ti thua bukur, quhet superlative, ha? Në fazën e ngjelimi kjo pjesa e... Rekordi si thynë do të një, s'ka për gjithë thynë do të një... Pjesa e superlative. Ti mendon që ky Stënderbeu... Në shpi e shumë. Në themi, i ka djivur gjithë etapë dhe shumë i mirë sa kleurtarit e të shtatës. Ja, jam dy e kukra të ndryshme. Ka që kohë kështë në nërë ndeshë për ndeshë. Në flasin për... Thëm ty pra, në këtë Shqipërin këtu. Në këtë futbolin Shqipërin këtu. Po janë nuk krahasohet. Pse se krahasohet? S'krahasohet. Pse nuk e krahasohet? Nuk duhet ta bëjmë atë historinë që krahasohet. Historia nuk fillon me Skënderbeu. Dgjoj, nuk mund ta. Historia nuk fillon me Skënderbeu. Kush e tha këtë? Po kush e tha këtë më?
Po ju, shime, shime, Otar, mu vjen keq, po ti, Otar, jemi kolegë, ti je gazetar. Ti më bën Ai referohet, ai referohet aktualitetit. Ku historia fillon me Skënderbeun? Kush e tha? Mos u nxe Baku. Po jo, më përshive. Mos u nxe. Po shim edhe koleg të bëjnë të thuash gjëra që si ke. Jo që si ke thon, po si mendon. Qetso, Baku qetso. Tani, Baku, edhe një herë. Unë them që ti më bën gabime superlativat. Shumë mirë, shumë mirë. Po nuk kam thënë asnjë superlativ, fare. Kush e ka thënë që historia fillon me Skënderbeun? Gjithë superlativësh. Na bën kënaqë gjithë skuadrën shqiptare që jeni në Europë. Na bën kënaqë. Po sot bën kënaqë Skënderbeun. Aktualiteti flet në favor të Skënderbeut, dhe ai thurë lojë Skënderbeut. Me vjen. Mund të ishte Partizani në këtë situatë, mund të Do i thurë lojë Partizani. Po. Siç i thurëm kur kaloi Ferenc Varoshi. Me fjalë dhe arriti një objektiv shumë të madh, me vjen. Kur ka objektiva kështu ne absolutisht nuk kuptoj në këtë fakt. Kuksi kur arriti që të kaloi tre ture, me vjen. Në Europa League. Shikoj, preku vetë tani, shikoj, nuk do ta sugjeroj tha çfarë. Përmendi Juli, përmendi një shprehje. Skuadra lider, skuadra lider e kampionatit, sa e përmendi tani thë i referuar Korçës. O Çarçani, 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 je interesant të betohem se vjet kur keni eliminuar Ferencvaroshin, kam bërë një super stat, kam bërë një super shkrim për kam thurë lojë për Partizanin. E kam krahasuar, e kam krahasuar Balozhin me portierin e video e Saos Bukureshtit që ndaloi Barcelonën 86-ën. Po pra, kurse neve nuk e quajtëm kalimin e Ferenc Varoshi, nuk e quajtëm një wow. Unë e quajta wow. Sepse neve ne jemi ndeshur me ekipe tjera shumë të ndaja se Ferenc Varoshi. Si? S'ke kaluar. Kaloi. S'është tani më fal. Jo. Tani, Ferenc Varoshi e kaloi. Ti e di shumë mirë. Ferenc Varoshi e kaloi dhe Ferenc Varoshi ishte kundërshtar. Ti e di shumë mirë, që Kupa e Kampionëve ka ndryshuar. Plas, në pra, në kohën kur loste Partizani, kishte ekipet e forta. Ishte Feyenoordi, ishte Austria Vienës, po e kena rraur, apo jo? Po e kena rraur, po nuk e ke kaluar. Më falë, tani, pa Austria Vienës atërë, nuk ishte Austria Vienës sot. Po duhet të vlerësosh dhe kur e kalon Ferenc Varoshin. Po pra. Edhe kur e kalon Ferenc Varoshin. Nuk është Ferenc Varoshin 57-ës. Tani, e pra që unë të... Po mirë, është përfaqësuesi i futbollit hungar. Ato sa dhe Baku, edhe Dinamo Kievit. Ferenc Varoshi ka ishte erdhi në mungesë apo fanilla është rënd. Atë tha. Ferenc Varoshi është kalimi. Mund të ishte me fëmijët edhe, kuptoj, mund mbashi bluzë, nuk është ka pesh. Po jemi po pse thoni ti pse banalizon mund vishë me fëmijët apo jo. Do t'i jap çdo merit, do t'i jap çdo merit. Dhe ti të njëjtën gjë do bëj, po tani që siguroj kualifikimin. Do t'i jap. Do shkoj në Moskë me lojtar. Nuk i heq asnjë merit Skënderbeut. Ama historia nuk fillon me Skënderbeun. Nuk fillon me. Po kush e thon? Kalimi i turit. Dgjoj. Urdhon me kë fillon? Kalimi i turit. Dinamo historia fillon. Ka pasur me Loro Borici. Fillon me tani, dgjoj sekond. Ne japim jongs këtyre gjërave të kalimit të tureve në Europë sepse edhe me Partizanin kur kaloi Ferenc Varoshin, të ardhat e Partizanit vajtën deri te 1 milion euro. Po rritet koeficienti. Rritet cilësia e futbollit. Po vetë koeficienti po duhet. Partizani do bënte një skuadër akoma më të fortë siç e bëri në kampionat, në nivel konkurruese në kampionat, mori e Kubanin nga Serie A, me fjalë. Kjo e bën futbollin, prandaj duhet të japim mbështetje këtyre gjërave. Kushdo më qen skuadra, kushdo më qen, ajo nuk ka lidhje me shihet që mund të kesh. Okej. Okay. Natyrisht ka filluar sfida, po duke nisur këtu nga debati midis Partizanit dhe Skënderbeut, jo thjesht për përplasjet mes kolegëve, por edhe kjo në aspektin e asaj që do diskutojmë pak më vonë për këtë kryendeshje. Nuk di nëse do të shkojmë publicitet ose do publicitet. Vim pas pak. Do të flasim në këtë pjesë të fundit për kryendeshjen Partizani Skënderbeu, natyrisht një ndeshje e cila i referohet edhe e zaurimit javës 12 kampionatit kombëtar të kategorisë superiore, është një Partizani Skënderbeu të hënën dhe është javës tjetër një Skënderbeu Kuksi. Pra dy sfida shumë të rëndësishme, shumë të vështira për skuadrën korçare, një skuadër e cila kryeson bindshëm me merit kampionatin kombëtar të kategorisë superiore deri në këtë moment. Baku, si fiton Partizani nesër? Apo sot? Skënderbeu ka një mungesë shumë të rëndësishme, dy ka në fakt, në spori që ka ikur, por ka dhe Krisi Vangjelia që është mungesë shumë e rëndësishme. Partizani fiton nëse Skënderbeu nuk përqendrohet maksimalisht dhe nuk... Zakonisht të sfida e kanë përqendrimin maksimal. Po, do nuk e di... Kuksi i ka ardhur minus 5.
Nuk e, sinqerisht nuk e shikoj Partizanin të fitojë nesër. Ç'a ndodh? Ç'a klime është tani? Do vi pastaj tek pjesa teknike për ta parë se si mund të rreshtojnë skuadrat. Po. Partizani vjen pasi fitore në Kukës, si fitore e rëndësishme edhe për vetë klasifikimin. Kështu që vjen me moral shumë mirë. Sigurisht edhe Skënderbeu vjen me moral të lartë. Vjen nga ndeshjet e Europa Ligës. Ndaj mendoj që do jetë një ndeshje shumë fort, por un kam besim që nesër Partizani ose më saktë Starova nesër do ja dal me Partizanin. Do ja dal nesër, edhe pse nuk është në stol. Mendoj shumë, besoj shumë tek Starova. Beson shumë tek Starova. Okej, në rregull, nuk do luaj Starova, natyrisht. Sigurisht nuk luan ai, por luan është një pjesë integrale taktikisht në skuadër, në fundit le të themi ju përgjigj skuadra dhe kjo i dha përgjigje shumë rezultateve që nuk vinin më përpara. Pa i hyrë analizave të trajnerit që u largua, punoi mirë apo punoi keq, është histori tjetër, por skuadra u përgjigj më njëherë dhe u përgjigj në një fush si Kuksi. Problemi është a mjaftojnë të gjitha këto elementë për ta mundur një potencial të fortë që është Skënderbeu. Po nuk mendoj që Partizani ecë do bëjë një luftë, le të themi frontale ndaj Skënderbeut. Askush për jush nuk do të presë diçka të tillë. Tash një herë do jetë një luftë i disë të dyja ekipeve, kështu që kam përshtypje që ndaj them që mund të zgjidhet me situata ndeshja nesër. Si janë kualitetet në fushë, Juli? Kualitetet në fushë janë... Përfshirë mungesën që përmendi Baku që s'luan Vangjeli. Kualitetet në fushë janë të ekuilibruar deri në pjesën para të sulmit. Me fjalë aty Skënderbeu me lojtarin Soje që ka marrë është më pak më i avantazhuar sepse Partizani mundohet të kasajuar sulmuesët. I kasajuar, ka futur Progrin dhe Bardhin në nivel. Kjo është nga pamja e jashtme dhe nga këtu ku flasim ne. Në fushë është tjetër gjë. Në fushë mund të rezultojë që Progri dhe Bardhi mund të jenë më rezultativ sesa lojtari i Skënderbeut. Por në nisje kjo është ajo diferenca. Kurse për sa i përket ndeshjes, do të them që çdo skuadër në një ndeshje futbolli ka shansat e veta për ta fituar ndeshjen. Sado të mëdha janë diferencat midis dy skuadrave. Po, kjo është e vërtetë. Përqendrimi ndeshje, situatat, ti mund ta shfrytëzosh shumë mirë një situatë që të paraqitet në favor dhe eliminon çdo lloj situate tjetër që paraqitet në disfavorin tënd në portën tënde dhe kjo e të çon te rezultati pozitiv. Me fjalë, si do të menaxhoj të parazoni situatat, do me fjalë do jetë aq këmbgulës që ta mbroj me vendosëshmëri portën e vetë, sepse Skënderbeu ka shënuar gjitha skuadrave. Do të bëj detyrën e parë që Skënderbeu mos i shënoj Partizanit, dhe pastaj të shfrytëzoj momentet që do t'i shfaqen në sulm dhe ta ndëshkoj. Mënyrat që ka ardhë Partizani, Partizani ka një traditë në vetë e ti, ka një vrull. Po t'i referohesh ndeshjeve bërë para, Partizani ka këthyre ndeshjen Skënderbeut këtu në Tiranë, ka shënuar Sali dhe ndeshja duket sikur kishte marrë një rrjedh për nga Korça dhe një vrull i prej 10 minutash i Partizanit dhe ktheu ndeshjen në favor të ekipit Partizanit dhe e mbrojti me vendosmëri deri në fund këtë ndeshje. Kemi parë ndeshje të tjera që Korça e ka dominuar dhe prapë nuk e ka mundur dot në Semas Ermasi. Me fjalë tani këtu do jenë këta me fjalë se moralin e kanë favor. Me fjalë kështu do jetë dhe nga ana tjetër është Korça, ajo skuadra e futbolit që e ka të ndërtuar lojën e saj, dhe sa do arri kjo të ta mposhti këtë Partizan. Në dy fazat defensive të dy skuadrave, Visi, më avantazhuar Korça? Sigurisht është më avantazhuar Korça. Të mbrojtja, them. Po, të mbrojtja, është më avantazhuar, sepse ka lojtarë të cilë kanë të reguar që luajnë shumë mirë me njëri tjetrin, nuk qajnë kollaj, ndërsa Partizani ka të reguar të kundërtën. Mendoj që Starova do këtë punuar mjaft mirë me pjesën e mbrojtjes, sepse dhe vetë mënyrën e lojës që ka profesor Starova është një lojë që të mbyllet mbrapa dhe të ketë kundra sulmin në armën e fort të ti. Kurse ndërsa, Skënderbeu ka pjesën e qakullimit të topit të dëndur dhe me lojë shumë mirë nga krahat. Dhe kjo është mënyrën, dhe më thëmë, dhe jetë ndeshje e luftume, po, unë shof favorit shumë Skënderbeun, pavarësisht se Partizanit i duhet pikët, apo dhe kampionati bëhet më i bukur, po unë mendoj që Skënderbeu
Do kalojmë me sukses nesër. Do kalojmë me sukses. Mondi, në këto dy përplasje, ku mund të jetë diferenca? Jo, unë nuk shoh diferenca të mëdha. Normalisht, do mund të këto dy ekipet i kanë kapacitetet për të fituar ndeshjet, si Partizani ashtu dhe Skënderbeu. Mos harrojmë kanë dy trajnerë që din të përgatisin ndeshjet të tilla. Pra, e motivojnë skuadrën e para përgatisin gjithmonë përpara këtyre ndeshjeve që janë në ndeshje specifike në vetvete. Edhe Partizani do luaj shanset e veta, për mua janë të treja rezultatet brenda. Edhe Partizani, domethënë, ndoshta them, ndoshta me pressing ultra defensiv dhe ofensiv duke dalë para, se normalisht me sa e kam parë edhe këto dy ndeshjet e fundit Partizanit ka funksionuar mirë edhe me lojën në krah, me daljet mbi pozicion. Pra, shoh një harmonike grupi. Nuk po flas për Skënderbeun, se Skënderbeu është tashmë një skuadër e konsoliduar, por më tepër po flas për Partizanin. Ju thash edhe një herë ka një trajner që e njeh shumë mirë mentalitetin e futbollit shqiptar. Dhe ditë motivoi ekipin. Them që drejt një ndeshje shumë e luftuar, për mua janë të treja rezultatet brenda. Tani, rëse rikthehemi prapë në aspektin ju besimi, jo se e përfaqësuesi tifozëris, por tashmë duket sikur një lloj le të themi besimi është rikthyer, jo se nisi me një humbje në Laç, por u kompensua apo u dha sinjal shumë i fortë në Kukës dhe është momenti për të rikuperuar. Sigurisht thash kuptoj. Dhe ishte do i bënte mirë dhe kampionatit në këtë rast. Nëse shkonin për shembull 70 pikë dhe Skënderbeu nuk largohej edhe më shumë nga vendi i dytë dhe vendi i tretë në këtë rast, kuptoj, sepse do vritet edhe kampionati, besoj, kam përshtypjen, nëse nesër do fitonte, po unë kam përshtypjen thashë dhe që ose kam besimin që Skënderbeu nesër nuk fiton me. Por janë relativisht fortë, do të përpos gjitha gjërat, përpos çdo analizën do i batutën ngacmimi është. E kam thënë një dalje, e kam thënë një dalje tjetër televizive këtu, domthonjë që është ekipi që bën diferencën, një ekip që përballet densisht në Europa League. Që nuk ka nisur historia me të. Ka një nivel tjetër, po që nuk ka nisur historia me të. Shëndet. Por që ka një nivel tjetër nga, le themi, nga ekipet e tjera që janë bën diferencën. Kjo është e kuptueshme. Dhe nëse janë tre repartet, kush repartin? Në tre repartet bën diferencën me Partizanin? Në mesa e njëfti Partizani që nuk e njëf pak. Po ta shikosh në këtë moment, se nërbeu bën diferencën në pjesën ofensive, pjesën e sulmit. Pastaj pjesët tjera unë shoh të balancuara. Dhe thashë dhe herë, duke parë dhe përgjithsisht janë të dy trajnerë domthonjë që e studiojnë shumë lojën, lëvizin shumë gjatë lojës, kështu që bëjnë ndryshime taktike, kështu që mendoj që deri diku thash do zgjidhet ndeshja nga episodet. Nuk besoj që do kenë çmendurinë të keni luftë frontale gjatë gjithë lojës. Edhe kampionati shqiptar nuk është gatuar domthonjë që të jep. Pra mirë, për shiut kemi shtyp bëjmë. Guri, ç'a ndodh në specifika të tilla ndeshjes? Janë dy skuadra, natyrisht që ju do të keni interesin për ta parë, jo thjesht dy skuadra të cilat prej vitesh rivalizojnë, prej vitesh janë përplasur sportivisht, për vitesh duan ta shqyen njëra tjetrën përpara takimit në kuptimin për të marrë rezultatin maksimal. Besoj se në vitet më përpara, kanë qenë të dy ekipet, domethënë aty dhe një në vend dytë, tjetra në vend parë ose në vend tretë aty afër. Është një shkputje domethënë që është Skënderbeu me Partizanin, po kjo përmendimin tim ndihmon Skënderbeun vetëm nga aspekti psikologjik dhe moral, sepse Skënderbeu ne e thojmë, domethënë themi gjithë, jo po lodhja është normale, domethënë lodhja në Europë, por mos harrojmë se është morali. Është morali domethënë që Skënderbeu ka moralin që luan në Europë. Edhe ajo ndihmon shumë edhe në kampionat dhe besoj që mbas së Europës do ketë probleme në kampionat Skënderbeu. Mbas Europës. Mund kemi një fazë shumë siç ndodhi vjet për shkak të pati po. Ka ndodhur gjithë. Direkt mbas Europës. Tani po ndihmon shumë morali domethënë, po luan mirë edhe në Europë, po bën shumë mirë edhe kampionat. Edhe pse pjesa e fundit e sezonit, edhe po çka asaj që ndodhi atje në Kukës. Mund ishte të shpallë kampion, që do kisha disa javë më shumë të shpallë. Vjet. Po. Vjet kishte një pauzë. Vjet ka qenë në Europë. Pauzë. Vjet pjesa që dëmtoi ishte pjesa që s'mori pjesë në Europë. Është një ndeshje Juli që e fitojnë apo e humbasin trajnerët? Në fjalë
kushtet janë të minimizuara për Starovën, sepse ka një skuadër më të prisht. O e fiton njëri dhe unë bet tjetri ose janë asjeldas? Normalisht, trajneri është një pjesë shumë e rëndësishme e skuadrës, por Starova po saj ka morë skuadrë, me fjallë. Edhe është një skuadër që ja ka ndërtuar tjerët dhe ja dhanë dorë. Pipa, shikoj, e biseduan Starova ka 8% natyre që ishte 20% që dhe janë dhe e kaluar. Nuk mund të vazhdojt pambarimish për këtë dhe që. Në që se, të flasim konkretisht. Së mund të vazhdojt dhe në fund me këtë që është e imja dhe... Të flasim konkretisht. Në që se Starova e fiton ndeshjen, atër është merit kryesore e Starova. Ekskluzivit. Ka bërë një mrekulli. Kurse trajneri nga krau kundër Iskënderbeut, Ilir Daja, e ka detyrim që ta fitojë ndeshjen. Kjo argument që sapo that mund të shkojë deri në fund sezonit. Mund të jetë prezant. Nuk besoj se mund të jetë alibi e pranueshme kjo. Okay, në rregull. Po trajneri do kone vet paktën pavarësisht se e njeh skuadrën, ha? Po vin nga oscilacione lojtarë dhe vin nga Më duket si një alibi që deri në fund, okay, më në rregull. Nuk e bërë e diskuadrën, nuk është e jotja, erdhe këtu, po së mund të vazhdoj gjatë. Jo, problemi është tu që Starova, ato lojtarë që janë tashmë, se shumë ndi që janë larguar 4-5 lojtarë me marveshë me klubin, dhe lojtarë që ka tani, në më thonë, i nje, sepse i ka pas aty. Pjesë të vetëm. Po, pjesë të ekipit, i nje shumë mirë, e di shumë mirë, edhe ato lojtarë e njojnë shumë mirë frymën që transmeton Starova, e di, e kuptojnë shumë mirë rëndësin që kanë ndeshja, apo rëndësin që kanë këto tre pikë, për të qenë aty ku Partizani duhet të ishte. Po, alternativat që ka janë të minimizuara. A kupton? Kjo është çështë tjetër pastaj. Po sa janë lojtarë nga mesfushor po e fut sulmues. Juli, a u don, kështu që ne po shohim rezultatet do bëj një diçka të mirë që ta fitojë ndeshjen, ka bërë një gol. Do të shohim informacionin ne po shohim rezultatet të ndeshjes, po nuk është fundi botës, nuk është ndeshja e fundit e kampionatit, ë? Jo, për Partizani është ndeshja e fundit midis Partizanit dhe Skënderbeut është gjithmonë një ndeshje kështu. Gjithsesi, motivimi Partizani ka lënë boll pik rrugës. Është koha për të mos lënë më. Partizani do të jetë gar për zonën europiane. Jetë gar për zonën europiane, duhet pa diskutim që okay. Të mbledhi pikë deri në janar minimalisht. Po e di edhe sa ndeshje luan? Patjetër. Ndeshje pa fund. A vjen një fitore në marrë shumë mirë në momentin që thyen me Skënderbeun? I shkon dëm, edhe jo, edhe ajde ti rikuperosh prapë. Mondi luajnë edhe 24 ndeshje, por nuk do të thotë që do t'i fitojtë 24 a Partizanit mbas javës 12. Probabiliteti është i këtil që ka lënë bol rrugës, ka lënë pa fundësi shpik. Që do të thotë ka humbur, ka zbeur edhe shpresën për Europë. Apo jo, të vetme në rrugë që ka të drejtë për drejtë shkupa, që nuk ka lidhje me klasifikimin. Skuadrat që kanë oscilacione, duhet të shfrytëzojnë gjithmonë më mirë momentin e mirë që kanë. Me fjalë, Partizani vjen nga një moment i mirë dhe duhet ta shfrytëzojnë momentin e mirë. Me fjalë, kjo është e skuadrës që kanë oscilacion, sepse në moment që ti fillon rezultatet negative, atëherë ti nuk e di se ku e ke fundin. Me fjalë, po ti referohesh. Teuta e filloi mirë, pastaj pati një rënje drastike ku Pezia Shaf nuk merrte rezultate pozitive, tani ka shrikthyer te fitore, tani duhet ta majë skuadrën të mbledhur jo pa qëllim e thash parë, domethënë ka në drejtim Partizani tani një trajner që e njeh shumë mirë futbollin shqiptar dhe mentalitetin e futbollistave këtu në Shqipëri. Pra ai dita motivoi skuadrën, edhe mbas një humbje, edhe mbas një fitore, dita majë në tonus, edhe mbas një pikë të lënë apo barazimi. Prandaj them që ka Partizani ka. Mjafton kjo, besoj se s'mjafton, se trajneri që njëri në mjaftet. Me fjalë, po të kesh krye një trajner të tillë. Detyra e një trajneri, me fjalë, është që ti marrë maksimumin lojtarëve. Me fjalë. Starova ja merr maksimumin. Ky maksimumi i këtyre lojtarëve, a e mund te Skënderbe? Ë? Në qoftë se Skënderbeu me moralin është lart. Dhe Skënderbeu me maksimumin e vet. A mund dot? Kjo është ajo që dilema. Tani ka Korçën. Po pra, ka moralin lart. Ishin dy ndeshje shumë të vështira për Partizanin. Me Kuksin dhe me Korçën që është sot. Me Kuksin e kaloi, me të shohim nesër si do shkojë, por kam përshtypjen që është shumë vështirë. Pas javës është Kuksi Skënderbeu, nuk zgaboj. Po. Pra, jemi Skënderbeu Kuksi. Gledi në ndryrjen e fundit, përpara sa të bëjmë dhe një xhiro prognoze, po Glend. Po do të flasim për lojtarët përfaqësuese që janë aktivizuar sot, do të fillojmë direkt me ndeshjen më të fundit që ishte me Juventus dhe Crotones. Për fat të mirë, a jeti luajti, po për fat të keq skuadra unë poshtë sepse transferet shumë e vështirë në Allianz Stadium përballë Juventusit 3-0, i rezultat i pastër për vendasit. Nuk është sa jeti kishte shumë përgjegjësi në golat e psuar nga skuadra e Crotones, meritoi notën 6 për të paktën kryesorja që aktivizohet si titullar, ndërkohë që pak më parë luajti Lazio përballë Fiorentinës, takim që u mbyll me rezultatin
1-1 dhe në këtë takim, Strakosha ishte titular dhe zhvilloi një paraqitje jashtëzakonisht mirë, meritoi notën 7 nga mediat italiane, ishte vendimtar në disa momente për Lazio dhe goli i barazimit nga skuadra e Fiorentinës, apo ndjekim edhe pamjet, erdhi nëpërmjet video assistant referee vetëm në minutat e fundit, minutën 93, madje aksioni vijoi dhe gjyqtari pas rreth 1 minuti u rikthye vendimit, duke akorduar penalti për Fiorentinën. U godit nga futbolisti Vjollës, nga Kuma, dhe barazimi 1-1 në këtë rast, Strakosha nuk përsërit atë mrekullin që bëri në Allianz Stadium kundër Juventusit, por më tërësisht një paraqitje shumë e mirë, edhe notat e medeve italiane ishin të gjitha të larta për portierin e skuadrës tonë përfaqësuese, ndërkohë që nesër do luajë Atalanta me Benevento, pra Berisha me Mushën edhe Gjimshitin Crown Theater, nëse me Mushën edhe Gjimshit aktivizohen, edhe Berisha është disin dyshim se ka pasur probleme pas takimit me Evertonin, por shpresohet dhe besohet që do të jetë titular portieri kombëtarës tonë për Atalantën. Ndërkohë që Bari ka mposhtur Forxhën me rezultat 1-0, Basha ka qenë në formacionin titular në Serie B, Bari kryeson renditjen, kjo është shumë pozitive. Basha, fakt është zvendosur minutën e 58, vjen nga një dëmtim, por është pozitive që kjo skuadër është në krye dhe ndoshta mundësit janë më të mëdha për të ngjitur në Serie A. Dalim pastaj nga kampionati italian, shkojmë në Zvicër ku Sioni ka mposhtur 3-0 Grasshoppersin, një lajm i mirë sepse Kukeli është rikthyer pas një dëmtimi, ka qenë titular në qendër të mbrojtjes dhe ndërsa kjo skuadër nuk ka pasur probleme në pjesën defensive, por gjithnjëherë i qëndrojmë faktit që lojtarët e përfaqësueses po luajnë të paktën dhe ato që kanë qenë dëmtuar po rikthehen dhe po aktivizohen. Lenjani ka qëndruar në stol, pra tani Gabri nuk e ka aktivizuar mbrojtësin e majt. Dalim në Gjermani ku Mavraj dhe skuadra e Hamburgut kanë fituar 3-0 kundër Hoffenheimit, rezultat i rëndësishëm sepse Hamburgu është aty në luftë për mbijetesë. Ka një diferencë prej 2 pikësh me vendin e tretë nga fundi që është Freiburgu i Abrashit dhe javën që vjen Hamburgu do të përballet pikërisht me Freiburgu, një duel i drejtë për drejtë për sa i përket zonës së ftohtë renditjes. Në këtë ndeshje ka ardhur një sukses i rëndësishëm për skuadrën që mungonte për një periudhë kohe dhe Mavra ka qenë titular gjatë gjithë takimit për skuadrën e Hamburgut. Në kampionatin grek Panioniusi ka dalë 2-2 me PAOK-un dhe është aktivizuar tek Panioniusi në formacionin e parë. Sulmuesi i skuadrës tonë të 21 vjeçarëve Durmishaj, rezvendosur në minutën e 77, por kryesori është që po aktivizohet në ligën kryesore, pra në ligën e parë greke dhe shpresojnë të ketë vazhdimsinë dhe të jetë në të ardhmen i dobishëm edhe për skuadrën A dhe mbylli me kampionatin danez me ligën e dytë aty ku Ramadani ka gjetur golin e parë tek Velje, kjo skuadër ka fituar 4-1 dhe është në krye në ligën e dytë daneze dhe gjasat janë që ky ekip sezonin e ardhshëm me Ylber Ramadanin në formacion të jetë në ligën kryesore pra Danimarkës. Dhe ku trener ka Sormanin, që ishte treneri Partizanit. Sigurisht. Okej, mirë, faleminderit Glend, kthehemi në studio, jemi thuajse drejt mbylljes, pas pak në kur të kemi përfunduar dhe bisedën, do të nishni një speciale për tryezën e bashkëbisedimit për futbolin e moshave, realizuar në Hotel Tirana, baku një prognoz shkurt, të lutem. Filojë ndaj ta mbyllim. A, do t'i gjësh gjithë një. Po, faleminderit. Në regull. Faleminderit. Po, Dritan. Partizani, Skënderbeu. Fiton Skënderbeu. Fiton Skënderbeu. Ai që do të gjojë dhe Baku. Jo, Baku gjithmonë le të themi një kështu dashamirë si kundër pedalit. Mundi. Mendoj jam ke barazimi. Po. Guri kush është më avantazhuar? Dëshira, domethënë me mendoj që ndeshja do të dalë barazim. Ndeshja del barazim, Sina, e the, pak a shumë që i ka shanset Skënderbeu. Skënderbeu, ka shumë shumë. Juli? Edhe në buzë varit e kanë frikë Partizanin. Mendoj që bëhet një futbol i bukur, për rezultatin nuk është... Edhe në buzë varit e kanë frikë Partizanin, thëmë. E kanë frikë Partizanin, Juli? Nuk është se, me fjallë, rezultatin në... Së mund të themë, sepse është një ndeshje që ne intereson të luet futbol i bukur, të mos ketë incidente dhe të mbështesim të... Tjenë njerëzit pranishëm, sot ju. Të knaqin njerëzit. Kjo është rëndësishme. E kuptova, përgjigje diplomatike. Baku, it's your time. Shpresoj të bëhet futboll i bukur. Po? Dhe fiton Partizani. Dhe të fitoj... Partizani. Futboll i bukur. Fitoj futboll i bukur. Fitoj futboll i bukur. Një prognoz? Jam i ndaj mendimin e Sinës. Fiton Korça? Është favorit është Skënderbeu, absolutisht. Favorit Skënderbeu. Natyrisht nuk është absolutisht asnjë gjë e çmendur apo e çuditshme apo befasuese apo surprizuese të thuash që është favorit Skënderbeu, sepse vjen vendi i parë luaj me Partizanin në një situatë komode,
psikologjikisht shumë mirë, të rritur me kualitete, përjashton një mungese të vogël po të rëndësishme, megjithatë është një ndeshje për ta parë. E gjitha për ta shijuar, nuk kemi një Partizani Tirana, po shohim pra një Partizani Skënderbeu sot në Selman Stërmasi këtë të hënë. Bashkë ndajemi këtu, falenderoj të ftuarit për këtë mbrëmje. Direkt tani do të ndiqni një speciale për futbollin e moshave në një tryezë organizuar në Hotel Tirana, për sa i përket edhe strategjive për futbollin e fëmijëve. Bashkë ndajemi këtu, do të takohemi të dielën e ardhshme, pasi ka edhe një tjetër sfidë javën e ardhshme që është Skënderbeu Kuksi. Mirupafshim. Një tryezë për fëmijët, por mbi të gjitha një manual më vete për futbollin e fëmijëve, për perspektivën e shpejtë si një prioritet absolut që ka Federata Shqiptare e Futbollit. Vetë FSHF-ja prej kohësh ka marrë një angazhim maksimal në këtë drejtim, por mbase shumë pak prej tyre janë vënë re nga syri opinionit publik. Një strategji më vete, dy projekte në start e sipër për moshat dhe futbollin e fëmijëve. Një tryezë në Hotel Tirana preku pikërisht pjesën e futbollit të moshat, aty ku është edhe baza fillestare për të prodhuar më vonë. Një interes në këtë panel bashkëbisedim me prindër e trener të moshave. Presidenti Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka përcolli mesazhin e tij në këtë tryezë sensibilizimi, duke u ndalur tek projektet e FSHF-s, por edhe një manual i plot licencimi për futbollin e fëmijëve, manual që do të standardizojë të gjithë punën e klubeve dhe trenerëve me moshat. Do të vihet një sistem licencimi për gjithë futbollin e fëmijëve duke filluar nga mosha 7 vjeç për të ndryshuar tashmë në një stad të ri të zhvillimit të futbollit. Nëpërmjet këtij sistemi licencimi, apo ky sistem licencimi do të jetë një filtër për të përmirësuar gjithçka për futbollin e fëmijëve. Për infrastrukturën në cilën ato stërviten, për mënyrën se si stërviten, për pedagogët, trajnerët që i stërvisin ata cilët duhet të jenë licencuar, për programin që ato stërviten nga një program i centralizuar, i miratuar nga drejtoria teknike e Federatës Shqiptare të Futbollit. Pra do të vendosin disa kritere cilat do të tentojnë një hap tjetër cilësor dhe në përmirësimin e futbollit fëmijëve. Një projekt tjetër apo një zhvillim tjetër i Federatës Futbollit është riaktivizimi ekipeve përfaqësuese rajonale për t'i dhënë një shtysë më tej dëshirës dhe futbollit fëmijëve për t'u afruar në këtë lojë. Për të ndjerë akoma më afër dhe për të ndjerë më të rëndësishëm dhe për të qenë këto ekipe rajonale, jo vetëm për të motivuar fëmijët, por edhe për të qenë ekipe shëmbull se si duhet trajnohet një ekip fëmijësh dhe për të demonstruar në gjithë atë zonë apo rajon. Në fillim të sezonit ne kemi prezantuar një projekt Topi Yt. Një iniciativë unike e Federatës Shqiptare të Futbollit, besoj se jemi e vetmja federatë në botë e cila furnizojmë dhe pa pagesë, falim atë që është lënda e parë, që është kryesorja e kësaj loje, topin për çdo njeri, për çdo skuadër që luan futboll në Shqipëri, në organizimin e Federatës Shqiptare të Futbollit. Gjithashtu një projekt tjetër i rëndësishëm, që ka iniciuar Federata Shqiptare e Futbollit, një projekt pilot i përkrau dhe i mbështetur dhe financiarisht nga UEFA është projekti GROW. Një projekt i cili ka të bëjë me afrimin dhe përfshirjen e sa më shumë fëmijëve nga mosha 7 deri në 9 vjeç në lojën e futbollit, femra dhe meshkuj. Tentojmë që të ofrojmë sa më shumë femra. Një projekt për cilin ne do të kemi dhe një prezantim të veçantë pak më vonë, për cilin Federata ka krijuar një staf të posaçëm në të gjashtë rajonet e Shqipërisë siç e ka ndarë Federata zhvillimin e aktivitetit futbollistik në Shqipëri. Sot në Shqipëri luajnë futboll 8000 fëmijë dhe adoleshent. Disa luajnë për pasion, disa luajnë për argëtim. Shumica luajnë për ëndrrën e tyre për të bërë futbollist, profesionist. Shpeshherë mbase fati apo talenti nuk i përkrah që të bëhen futbollist mëdhej. Por ama të jemi të sigurt që asnjë s'do humbi. Benefitet nga futbolli janë të mëdha. Janë benefite shëndetësore, janë benefite të disiplinës, janë benefitet të socializimit apo tjetës sociale të mënyrës e jetës tyre. Prezent në këtë tryezë edhe ish kapiteni ekipit kombëtar Lorik Sana, i cili edhe me tagin ambasadorit të grassroots në Shqipëri, u ndal të puna me moshat, të piknisje një tereni komod dhe një manuali regulator për të rritur këtë sistem edhe më tej. Por nuk besoj që ka një gjë më të rëndësishme se sa të investojmë në moshat e reja dhe me gjeneratat e reja fëmijëve tanë. Kështu që këtë kjo nisje është vetëm diçka
e cila mund të dalin vetëm gjërat e mira, duke pas edhe njerëz që janë të mbledhur, kanë provojën e tyre, kanë mendimin e tyre. Unë do ndaj eksperiencën time me shumë kënaqësi. Kemi, i kom, jom, mu të them që jom bashkuar, se unë jam pjesë e përgjithshme e Federatës Shqiptare e Futbollit, qoftë me historinë time, qoftë me identitetin tim, për të qenë një person i cili do promovon këto vlera, për të nxitur pjesëmarrjen në futboll, për të bërë më të mundur me më shumë dëshirë fëmijëve që të mirën me futboll, besoj jemi munduar ta bëjmë si shembull në fush, duke përfaqësuar vendin tonë në mënyrën sa më të denjë të mundur. Po patjetër secili e ka mbi shpatulla një detyrë, ndoshta e cila kalon pjesën e vetëm të luajturit dhe e kompranuar që të jem ambasadori grassroots për Shqipëri me shumë kënaqësi, duke parë që edhe unë në anën time personale kam nisur një fondacion të interesit publik për promovimin e sportit posaçërisht, e cili besoj me federatën do bëjmë gjithashtu shumë gjëra të bukura me një pjesë të shoqërisë e cila nuk është marrur akoma tek ne, që është pjesa e 3-7 vjeç në përkopshte, ku gjithashtu nëse keni pyetje mund t'i ndaj me ju. Mos ta zgjati edhe shumë, un mund të them sinqerisht nëse un si Lorik ish arritur nga shkolla fillore dhe më tej në Kosovë, dhe nëse Shqipëri, mund të them me shansa më, nuk do kisha pas mundësi të jem ose ta kisha pasur karrierën që kam pasur. Patjetër nuk flasim këtu vetëm për sport elitar, sigurisht që çdo fëmijë ka një ëndër, një dëshirë për të qenë një futbollist ose një sportist elitar, me gjithë ëndrat, me gjithë gjërat e bukura të cilat ajo ndjek, por nëse ne arritim që fëmijët të cilët kanë dëshirë, përveç që t'ia nxitim dëshirën që t'ia bëjmë më të lehtë aksesin për t'u marrë me sport, atëherë ne kemi fituar me shumë mundësi një person të mirë, qoftë për të, qoftë për familjen e tij dhe qoftë për shoqërinë tonë. Por pikërisht pjesë manualit të licencimit teknik kishte të bënte edhe me rregullat se si dhe në çfarë mënyre FSHF-ja ka menduar të përfshinë këtë mekanizëm të licencimit. Drejtori juridik në FSHF, Aldi Topçiu, preku pak nga pjesa e manualit të licencimit, ku në ndërhyrjen e tij prekeshin disa kritere të rësisht të domosdoshme për të zbatuar nga të gjitha klubet që kanë agjendën e tyre të punës edhe trajnimin e fëmijëve. Ky zhvillim i futbollit të fëmijëve që nga momenti i parë që po fillojmë do kalojnë nëpërmjet një sistemi licencimi, qëllimi i cilit është pikërisht pra formalizimi i zhvillimit të këtij futbolli. Ky qëllimi i këtij sistemi licencimi, ashtu si edhe për klubet profesioniste, do të jetë zhvillimi nëpërmjet një sistemi formal. Do të përmbajë 5 kritere, të cilat për futbollin profesionist janë të njohura, që janë kriteret, po themi, financiare, kriteret juridike, infrastrukturore dhe ato të treningut. Për sa i përket kritereve të përgjithshme ose atyre financiare, do të ketë një fokus të posaçëm që financat e atyre klubeve që merren me fëmijët të jenë të shkëputura nga klubet më. Në përsa i përket kritereve juridike, është thelbësore që çdo subjekt të jetë i regjistruar, të ketë një personalitet juridik dhe në mënyrë të japë llogari në mënyrë ligjore për pjesën që organizon. Përsa i përket kritereve infrastrukturore, qëllimi është për të shmangur situatat ngjashme me atë që u përmendëm përpara, pra që fusha të jetë jo e përshtatshme për moshën që trajnohet ose zhvillon aktivitet. Dhe përsa i përket kritereve sportive, në vijim të asaj që tha presidenti, qëllimi këtu do të jetë që të zbatohet një program i miratuar, një program i menduar, jo individual që secili të bëjë siç mendon që është më e përshtatshme, por një program që të jetë i detyrueshëm për të gjithë për të zbatuar. Dhe aspekti pra të gjithë administrata e licencimit do të jetë në dispozicion, siç është për futbollin profesionist, do të jetë edhe për futbollin e fëmijëve. Dhe aspekti i dytë
është ai i bashkëpunimit dhe me institucionet shtetërore në mënyrë që të kontrollohet implementimi i këtyre licencave që do të lëshohen nga federata. Jo thjesht të jepet ose të mos jepet licenca, por të kontrollohet në mënyrë të vazhdueshme në mënyrë që të shmangen një pjesë e mirë e problematikave. Një projekt shumë ambicioz mbetet projekti i futbollit në shkolla, ku orët e edukimit fizik jo të gjitha do të jenë pjesë e futbollit. Një projekt që ndër shumë vende të tjera UEFA ja besoi edhe Federatës Shqiptare të Futbollit për futbollin në shkolla. Kjetë të mori në këtë tyrez, shpjegoj në një rezume të shpejt edhe esencën e pjesës së projektit GROW. Duke parë përqindjet e personave që luajnë futbol, luajnë rreth 25% të popullsisë, ku 28% janë fëmijë dhe 17% janë të rritur. Megjithëse këto përqindje janë goxha të mira duke krahasuar me sportet e tjera, prapë lind nevoja për një rritje dhe masivizim të futbollit të fëmijëve në futboll. Dhe për sa më sipër, në bashkërendim dhe në bashkëpunim me partnerin ton kryesor UEFA dhe patjetër me asistencën e tyre, në bashkëpunim dhe me Ministrinë e Arsimit, do të lançojmë projektin GROW, ashtu siç e përmendë dhe Gerti, i cili do të thotë rritje. Pra projekti GROW konsiston në rritjen e numrit të fëmijëve nga 7 deri në 9 vjeç, nga 6 më mirë deri në 9 vjeç, të cilët do të fillojnë të luajnë në përshkolla. Ky projekt konsiston në 3 shtylla kryesore. Shtylla e parë është inkuadrimi sa më shumë fëmijëve të cilët do të luajnë në përshkolla, duke filluar në vitin e parë me një numër rreth 3000 fëmijë, ku 1500 do të jenë meshkuj dhe 1500 femra, dhe për ta shtrirë më tej në vite në një afat 5 vjeçar ku pritshmëritë tona janë ta trefishojmë deri ta katërfishojmë këtë numër për cilin po flasim. Kolona e dytë ose shtylla e dytë e projektit është edhe asistimi nga ana Federatës Shqiptare të Futbollit për trajnimin dhe licencimin e mësuesve. Pra, të mësuesit të jenë në një farë mënyre të trajner futbolli për moshat e vogla, për moshat nga 6 deri në 9 vjeç. Ndërsa drejtimi i tretë parashikon një bashkëpunim midis shkollave dhe klubeve futbollit. Dhe ky bashkëpunim do të jetë nëpërmjet koordinatorëve të Federatës Shqiptare të Futbollit, të cilët bashkë me personat nga klubet do të asistojnë në ndeshjet nëpër shkolla dhe aty do të përzgjidhen elementët më të mirë të cilët mundi funksionojnë më pas klubeve të futbollit. Nuk mund të mungonte kursesi në këtë bashkëbisedim edhe zëri i prindërve, që shfaqen edhe opsionet dhe alternativat e tyre në këtë tryezë, e parë në vështrim të plot për fëmijët. Çdo prind këtu i duket sikur ka Leo Messi në shtëpi. Kështu që po kjo është ana subjektive, është ajo që krijon ëndrat e fëmijët dhe pasionin që e mban të angazhuar. Mendoj që kjo duhet parë si një shenjë e marrjes një përgjegjësie më të madhe edhe nga federata për organizimin edhe formal, edhe juridik të këtyre ekipeve dhe që mendoj që është në kohën më të përshtatshme, pasi unë besoj që për shkak të shëmbullit që Loriku dhe gjithë plejada e futbollistëve aktual kanë krijuar një entuziazëm të jashtëzakonshëm në gjithë brezat e fëmijëve dhe është momenti që kjo shoqërohet edhe me formalizimin që nënkupton edhe vënien e disa standardeve. Standardeve qoftë karakteri teknik, po pse jo edhe juridik, edhe financiar, pasi këto janë aspekte të domosdoshme të zhvillimit të këtij sporti. Kështu që mendoj që në momentin kur gjitha këto aspekte harmonizohen, formalizohen, janë më të qarta më pas edhe hapat e tjerë që do hidhen për masivizimin e këtij sporti, njëkohësisht pse jo edhe për lehtësimin e mëtejshëm që duhet kenë të gjithë ata që janë të angazhuar në këtë sport, duke filluar që nga ekipet, nga trajnerët, veçanërisht në komunitetet që kanë edhe më shumë nevojë për të themi ndihmën ekonomike, për shkak të aksesit, transporti, etj. Megjithatë, mund të them vetëm që kjo është një iniciativë e shkëlqyer, edhe që natyrisht mendoj që vetëm mund të shërbejë një frymë pozitive
detyrimit të mëtejshëm kësaj fryme pozitive që pa dyshim krijohet nga ata që japin shëmbullin e parë në fushë, aty ku realisht kjo lojë luhet, edhe që natyrisht ka mban atë pasionin e fëmijëve. Unë kam tashmë 7 vjetë që ndjek djalin nga mrapa, ai stërvitet futboll ndërkohë se unë shkoj mbas tij, pra harxoj kohën. Çdo si unë dhe çdo prind tjetër bën sakrifica për të ndjekur fëmijët në këtë pasion të tyre për futbollin. Unë do të doja të thoja 2-3 gjëra që kam vëritur unë gjatë kësaj periudhe këtu 7 vjetëve me çfarë ndodh në futboll dhe çfarë mund të përmirësohej nga ana federatës në këtë projekt që kanë dhe unë holla i sytë të shpejtë edhe kritereve që kanë. U fol shumë mirë këtu për rolin edukues që ka futbolli dhe shumë e rëndësishme. Por këtë rol edukues të fëmijëve në futboll e ka shumë në dorë trajneri. E ka shumë në dorë trajneri dhe është shumë e rëndësishme procesi licencimit që ju përmendët dhe kriteret që do përdoren gjatë procesit licencimit. Trajnerët nuk duhet të jenë vetëm futbollistë apo që kanë bërë fushë në futboll, por duhet të jenë të mirë trajnuar edhe psikologjinë e fëmijëve. Të dinë se kanë duar një plastelinë. Nuk bën vetëm formimin fizik të fëmijëve, por bën edhe formimin psikologjik të tyre, pra të karakterit të tyre. Japin besimin fëmijëve. Qofse ka trajner që të cilët sillen keq me fëmijët, i përtasin, atëherë ato i gjymtojnë nga ana jo vetëm fizike, por edhe psikologjike e fëmijëve. Jo më larg se fundjavën e kaluar ishte një rast shumë i shëmtuar, nuk do të përmend emrin, por një trajner i një ekipi i përtiste fëmijë, ato fëmijë jo vetëm ishin të dhunshëm fizikisht, po ishin edhe agresiv nga ana verbale, si me trajnerët, si me lojtarët përballë, po ashtu me trajnerët dhe me gjithë lojtarët aty. Për sa i përket trajnimit, në radhë parë duhet të trajnojmë veten, duhet të trajnojmë dhe prindrit, se ka dhe prindër që vinë dhe thonë që duhet të i vënë në disiplinë fëmijët e vegjël 5, 6 apo edhe 7 vjeç, qoftë ato janë trazovaçë në shtëpi, në shkollë apo kudo, dhe të kërkojmë të sjellin në futboll që ne të kërkojmë disiplinë atë moshë. Kjo mendoj unë që s'është e mirë për fëmijët. Në këtë moshë duhet i lejmë fëmijët që të jenë fëmijë. Për sa i përket pastaj që këtë që tha zoti Gazmet për punën e fushave, se çfarë duhet veshin fëmijët kur janë është fusha me barë, me barë natyral, këtu hynë dhe tek licencimi që ka ky trajner, kualifikimi që ka ky trajner, që duhet i mësojë dhe fëmijët se çfarë duhet veshin që nuk duhet i pranojë që të jenë stërvitje. Mendoj që nëse ka monitorim i mirë për trajnerin se mund të marrësh një licencë, mund të punosh, po duke parë që ti nuk ke prurje, ti nuk ke probleme të tjera aty, filloj pastaj kalojnë ato në aktet e vërtitjes, aktet e dhunës që ti kërkon që të rrisësh numrin e fëmijëve, duke ulur cilësinë dhe duke dalë nga vetja jote, pastaj aty duhet një monitorim që çdo trajner që ka marrë licencën, ndoshta nuk duhet trajnoj më këtë moshë. Ose më shumë dëshira ime është që ky projekt që ne po e promovojmë sot të jetë fillimi i ndarjes së dy epokave. Epokës deri tanishme, epokës tranzicionit zgjatur, epokës së stërvitjeve të skuadrave nga liçeni apo nga Kalçeto, epokës së 35 prindërve që shoqërojnë stërvitjen ditë për ditë dhe mendojnë se e kanë djalin e tyre më të aftit, apo e prindërve që mendojnë gjithë që kanë Maradona në shtëpi dhe trajneri nuk e do. Ne duhet të ndahemi nga kjo epokë, por ta kuptojmë futbollin si një pjesë futboll edukim. Futbolli është pjesë edukuese fillimisht për shëndetin, pasaj të tregon është edukuese nga pikpamja qytetare, të tregon vendin në rresht. Trueza gjithçka për fëmijët i dha start një strategji të plotë për futbollin e fëmijëve. Dy projekte në start dhe një manual licencimi për fëmijët janë edhe ndërhyret e para. Rritja dhe zhvillimi i futbollit në Shqipëri është një detyrë shumë e vështirë për shumë arsye. Por nëse disa aktorë dhe partnerë bëhen bashkë me ekspertizën, dëshirën dhe vullnetin për ta zhvilluar futbollin, rezultatet nuk do të vonojnë. Federata Shqiptare ka qenë gjithmonë në linjë të parë për sa i përket investimeve, duke mbuluar shpesh edhe investimet teknike apo infrastrukturore, të cilat në vende të tjera nuk janë detyra federatave. FSHF-ja do të trajnojë dhe licencojë falas figurat e trajnerit, të cilat do të formohen dhe do të licencohen në profesionin e trajnerit të futbollit për moshat përkatëse. Këto dhe shumë etapa të tjera janë pjesë e futbollit të fëmijëve.